Mirëmëngjes të gjithëve, miq të dashur, mirë se vini në wake upin e kësaj të mërkure. Mirëmëngjes të gjithëve. E mërkur sot. E mërkur. Ora 7. E nisim ditën. Nis dita si çdo mëngjes. Por urimi ynë është që mëngjeset teksa i lën radhën njëra tjetrës të jenë akoma më të bukura. Pavarësisht se rituali përgjithsisht është i njëjtë, zgjimi herët për ata që punojnë, zgjimi herët për ata që shkojnë në shkollë, edhe e kanë bërë zgjedhjen e tyre të zgjohen me ne, edhe të jemi ne bashkëshëruesit e tyre. Siri vazhdon ndërkohë. Nuk kupton shqip. Nuk kupton shqip. Dhe unë akoma nuk e di çfarë prek që aktivizohet Siri. Nuk e kuptoj. Se di, këtë telefonat e rinj teknologjia. Do ta zbulojmë dhe këtë. Edhe kemi folur shpesh për privatësinë në programe, kemi diskutuar si temë. Ja tek rrugës kuptojmë edhe si funksionon. Jo më lart se di, e kishim teknikun në studio, po këtë harrova ta pyes. Por në vend të Sirit, sa i takon Motit paktën, ne kemi Adiolën tonë nga Meteo Albi, e cila na jep çdo mëngjes detajet e ditës, parashikimin e Motit. Mirëmëngjes Adiola. Mirëmëngjes. Si fjete, si u zgjove? Mirë. Do ishte mirë të kishim fjetur dhe pak më shumë, Edhe por sa, duke për qenë shembull? se jemi në punë, edhe gjysore. Edhe bëhet fjalë vetëm për një gjysorësh. Aq. Okej. Për të Gjithsesi. ndjerë me më shumë energji, por gjithsesi ne jemi mësuar tashmë, kështu që na është bërë rutinë. Unë jam shumë dakord me ty Adiola shumë. Nuk po flas më. Por çojmë se do të jemi dakord me faktin do të ketë shi sot, rreshje, do të ketë alternime, do të ketë diell, Ndonjë siç kishte edhe temperaturë dje. dimri për shembull do ketë gjykundje apo vazhdojmë me verën edhe kapin vitin e ri si në Brazil? Në fakt vazhdojnë të mbeten me temperaturat e verës, ori. Duke qenë se vijojnë të mbeten të larta temperaturat, pavarësisht se mëngjesi është shumë i freskët, me temperatura thuajse tipike të dimrit, ku në zonat malore do të jetë -1, -2 gradë Celsius, por që mesdita pavarësisht se sot do të ketë një rënje të lehtë, ruan vlera thuajse më të larta se normalet klimatike të muajit në të cilin e ndodhemi, ku maksimumi sot parashikohet 18 gradë Celsius në zonat jugperëndimore. Po ashtu edhe dita e nesërme do sjellë një rritje të lehtë gjatë mëngjesit, ndërsa mesdita mbetet thuajse konstante, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale të luhaten nga 0 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa maksimumi parashikohet 18-19 gradë Celsius. Po. Për sa i përket kushteve të motit, sot do të ketë më shumë kthjellime gjatë paradites, por që mesdita do të sjellë shtim të vranësirave fillimisht në zonat perëndimore, dhe më pas gradualisht do të shtrihen në të gjithë territorin, ndërsa dita e njëjtë do të ketë më shumë vranësira në territor, por që rreshjet parashikohet të jenë pas orës 12 të natës, kështu që edhe nesër nuk do të kemi rreshje në territor. Okej, sa mirë. Ndërsa territori i Kosovës sot paraqitet me kthjellime gjatë gjithë ditës, thuajse edhe nesër deri në mesditë, kur do të kemi shtim të vranësirave në të gjithë territorin e Kosovës, por pa rreshje. Ndërsa temperaturat e ajrit në Kosovë sot kanë mbetur konstante gjatë mëngjesit, por nuk pritet të kenë ndryshime gjatë mesditës. Dita e nesërme do sjellë rritje gjatë mëngjesit, ndërsa mesdita do sjellë një rënje të lehtë të temperaturave, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale të luhaten nga -2 gradë Celsius nesër në Kosovë, ndërsa maksimumi parashikohet 11-12 gradë Celsius. E qartë. Okej, nuk ka shumë ndryshime këto ditë me ç'po kuptojmë, kështu që përgjithsisht dhjetori do të jetë njësoj sa i takon vlerave edhe dinamikës. Megjithatë, jemi këtu rrugës për të parë, nëse do të ketë ndryshime se Motit nuk i kje bes. Zjet bes fare. Adiola, të përshëndesim shumë. Faleminderit Adiola. Jemi dhe dëgjojmë nesër. Vetëm pas pak ne nisim portalet edhe bëjmë një pasqyrë Shtypit të asaj se çfarë ka ndodhur në këtë 24 orëshin e fundit, ama kënga e parë vjen për gjithë ju që tani dilni nga shtëpia, që dilni me muzikë të mirë. Dan & Shane bashkëpunim me Justin Bieber, 10,000 Hours. Jemi rikthyer në program live për të parë tani, siç ju tham, portalet edhe siç bëjmë çdo mëngjes, është rituali ynë i përditshëm. Shkojmë tek topvischannel.tv dhe lexojmë sot mes lajmeve kryesore nga Top Story ish gjyqtari Femi Abdiu në 98-ën i shpëtova atentatit me tritol në Banesë. Është lajmi i parë dhe një pjesë e mirë e lajmeve që do të shohim rrugës kanë të bëjnë me atë se çfarë është transmetuar në programin Top Story në ekranin e Top Channel. Ndërkohë, aktualitet arrestuet shqiptarin në Britani bëri miliona me drogë duke u fshehur pas firmës së ndërtimit. Më shumë detaje në brendësi teksa shkojmë tek. Sulmoi barbarisht turistët një Vitburg për Mihal Kogdhimën. Ekzekutimet dhe atentatet mafioze ndaj drejtësisë përgjatë vitit 2019. Si u ekzekutua shoferi Theodori Sullakut, flet bashkëshortja e Gentsisinës. Detajet pa thëna nga ekzekutimi barbar i vajzës së prokurorit Kozeta Hyseni.
Ndërkohë, në zhvillime tjera, paketa antishpifje Rama projekti do të hyjë për miratim, punë e dakordsuar 100% me Vjenën. Papa Francesku heq sekretin në rastet e pedofilisë në Kish. Trump në kundërshtim me Kongresin, masakra e Armenisë nuk ishte genocid dhe 9 arrestuarit mbeten në burg, 4 zyrtarë dhe 4 pronar godinash u ndaluan pas tërmetit të 26 nëntorit. Lexoni më shumë tek topvischannel.tv, ndërkohë që ne shkojmë tek Gazeta Shqip Online, edhe në këtë të mërkur lexojmë mes tjerash flasin fqinjët e familjes mafioze vrasësi shqiptar i polisit malazez i kërkuar për një krim. Top story si u ekzekutua shoferi Theodori Sullakut, flet bashkëshorti e Gensisinës. Detajet pa thëna nga ekzekutimi barbar i vajzës prokurorit Kozeta Hyseni e gjeni edhe te Gazeta Shqip. Ish gjyqtari Femi Abdiu në 1998 i shpëtova atentatit me tritol në banes. Tritol ndërkohë në banesën e prokurorit Aleksandër Plepi, raporton Gazeta Shqip sa i takon vitit 98, sërish nga Top Story, si u ekzekutua avokati Kleanthi Koçi, rrëfimi i mikut të tij pak minuta para atentatit. Atentat me tritol ndaj gjyqtarit Prel Martini tek ushtari panjohur, një tjetër rast. Ndërkaq rikthehemi në aktualitet, studentja rrezikon shkollën, nuk fiton bursën pas një gabimi në shkresat e bashkisë. Më shumë detaje keni në brendësi. Ekskluzive rikthehet Gërdeci, ish-ministri dhe ish-kryeministri nën hetim nga SPAK. Tërmeti në Shqipëri nisin punën, mbledhësit e skrapit rrezikojnë jetën mes rënojash edhe mes grumbullit inertëve. Ndërkohë kemi kaluar tek Gazeta Shqiptare për të lexuar disa prej titujve që ofrohen aty. A duhet dalë sot në protestën e gazetarëve? Paketa antishpifje Rama projekti hyn për miratim në seancë, puna e dakordsuar me OSB-n dhe ekspertët e Vjenës. Dakordsuar me D. Babalja Saljani, skandali u vërtetua, Gronxhafaj drejtonte trafikun e drogës nga Vlora në Itali, qeveria e Ramës e vën në shërbim të krimit. Vjen Jeta Maris, vendes presidenti e grupit Ysembelliu nën për herë të dytë, urime. Ecim me lajme tjera, skema e re si do të kalojnë pronat nga shteti tek privatët. Vllai i nuses 19 vjeçare që vdiq 5 ditë pas dasmës kërcënon kunatin, siç iku motra ime do t'ik edhe ai. Dalin para gjykatës 9 arrestuarit për tërmetin tragjik të nëntorit, pritet masa e sigurisë, shkruan Gazeta Shqiptare, dhe e fundit prej saj vendosen nën sekuestro 2.3 milion euro pasurinë radhim u përfituan nga veprimtari kriminale. Kalojmë tek Mapo. Gazeta Mapo sot shkruan: a mund të lejoj italiani Soreka të mbi fashizmin në hund? Tirana nesër dhe pas nesër pa drita ja zona dhe oraret e stakimit. Keni një hartë edhe një lajmërim tek faqja e parë e Mapos. Antishpifja ose bëja duam të miratojmë një ligj brenda standardeve demokratike. Sulmoj turistët spanjoll, gjykata dënon Mihal Kogdhimën. Komisioni Evropian ligj antishpifje ngre shqetësime edhe pas ndryshimeve të fundit. Sërish tek ky projekt ligj Rama nuk të riqet, projekti miratohet nesër dhe e kanë fjalën për sot. Lije në burg, 9 arrestuarit për tërmetin, 3 akuzohen për vrasje. Tek Mapo lexojmë gjithashtu prokuroria i kthen përgjigje PD-s, Valdirin Pjetri zyrtarisht nën hetim. Tërmeti 26 nëntorit Vangjushdako pritet të dëshmojë në prokurori dhe kalonin klandestin në portin e Durrësit, 2 në pranga, procedohet një polic. Vjojmë me Temën tani. Tek Gazeta Tema lexojmë raporti Shqipëria parajs për femrat. Dom bazirët shqiptar si ai tek Berberi Seviljes përballë ligjit antishpifje. Në futboll Gattuso i tregon derën Elseit Hysait, zbulohet destinacioni i ardhshëm i shqiptarit. Departamenti Amerikan i Shtetit qëndrimi pa ndryshuar për çështjen e vrasjes së armenëve. SBA-ta do të ketë dëshmitar në gjyqjen e Donald Trumpit në janar. Editoriali ditës: përse opozitës i duhet që Edi Rama t'i bëjë kashillëk perëndimit. Pallati 11 katësh i dëmtuar rënd nga tërmeti, administratori nis fshehurazi riparimin e mureve. Xhaxka, ekipet tona kanë shpëtuar 38 persona, forcat armatosura në vendngjarje një orë gjysmë pas u dha kushtrimi.
Dhe pas temës është momenti politikos, politiko.al është portali radhës që do të shohim tani bashkë edhe një sy. Ja të gëzhden në ekran lajmi i parë, ligji antishpifje, media e ndarë në 2 bloqe, tryeze shoqatave të premten dhe ajo e bashkës sot e dëshmuan këtë nëpërmjet edhe listës pjesëmarrësve. Kryetari i Këshillit Media se kujton listën e zezë të gazetarëve Basha, kam reflektuar. Ambasadorët e Bashkimit Evropian të shqetësuar për ligjin antishpifje takojnë gazetarët dhe shoqërinë civile. Intervista e Virgjil Muçit, historia danteske e Shqipërisë së tranzicionit, jemi në një farë purgatori. Lexojmë tjetër, investigimi për 613 kg kokainë, Arbërçeka i mori 100.000 euro nga Fondi i Bashkimit Evropian pak javë pasi u shpall në kërkim në Ekuador. Këshilli i Europës me 8 rekomandime për ligjin antishpifje, tërhiqeni, doni të godisni median online. Për një përqasje tjetër kritike ndaj amendimeve në ligjin e shpifur antishpifje, shkruan Politiko mes tjerash, ekipet e shpëtimit me duar në xhepa, Bozdo pyet Xhaçkën, a keni menduar të jepni dorëheqjen? Saliani publikon përgjigje të reja për dosjen Babale, Edi Rama inskenoi një proces të manipuluar për të dënuar. Ish deputeti i Partisë Demokratike vendosja e censurës pjesë e projektit s'keni parë gjë akoma nga hakmarrja jon. Dhe paketa antishpifje Paloka sumon Ramon për dorë të huajt kur i shkojnë pas fije, si bën vesh çurdh kur nuk ua pëlqen qëndrimet. Kështu raportonte Politiko, për të shkuar tani tek lapsi. Investigimi, kush i vrau familjarët e Lesios dhe Aurelit që takuan Ronaldon. Bashkimi Evropian dhe Këshilli i Europës nxjerrin blof Ramon për paketën antishpifje. Përgjegjësit për vdekjet nënrënoja 9 emrat që prokuroria do pas hekurave. Investigimi, droga shqiptare fshihet pas bumit të importit bananeve. Çifutet që e stërvitën Ramon të ndeshej me djallin. Kryeministri nxjerr në treg një fytyrë 3 marku kokonës i e vartëse që i lëpin këmbët Ramës. Dhe kalojmë tek Monitor, ja tek është edhe faqja e parë e Monitorit, që është edhe portali i fundit që do të shohim në këtë pasqyrë Shtypi edhe në këtë të mërkur. Azilantët shqiptar nuk e ndalin ritmin, rriten 14% vetëm në shtator, kryesojnë Franca dhe Anglia. Indeksi i ligjit dhe rendit i Gallup 2019, Shqipëria e parafundit në Ballkan. Kromi në shitje, kërkohen investitor për 6 zona minerare. Eksportet rënje vjetore 4.1% në 11 muaj, arsyet lidhen me krizën politike dhe kursin e këmbimit, që vjen vetëm pas pak për ju. Papunësia sërish në ulje në 3 mujorin e tretë, efekti nga burrat po rritet tek të rinjt. Kjo ishte Monitor. Revista online Monitor i lë radhën tani kursit këmbimit valutor për të parë edhe çfarë ndodh me monedat kryesore në botë. Kemi dollarin që sot këmbet me 109.7 lek. Kemi euron që këmbet me 122.3, frangat zvicerane nga ana tjetër me 111.3 dhe poundi britanik me 144. Ndërkohë në raportin euro-dollar sot një dollar këmbet me 0.89 eurocent dhe 1 euro sot këmbet me 1.1 dollar. Ka shumë pak ndryshime sa i takon raporteve mes monedave kryesore në botë, megjithatë i jodhëm një sy për të parë nëse do të kishte ndonjë ndryshim që vlen vetëm për shumë të mëdha sigurisht. Shkojmë tani te kënga e radhës me cilën ju përshëndesim, është shqiptare, vjen nga Butrint i Meri, quhet Alea. Ka disa njerëz që janë të fiksuar me shifrat, ka dhe të tjerë pastaj që nuk duan t'ia dinë fare as nga shifrat, as nga matematika, për aq kohë sa nuk ka të bëjë me rrogën e tyre, apo kjo shifër nuk simbolizon edhe profesion rrogën, ama në Shqipëri, që ta dimë dhe të jemi dakord gjithë, edhe ta marrim vesh me gjitha, automatikisht jemi të varfër nëse të ardhurat tona janë 120 euro në muaj ose rreth 160.000 lekë të vjetra në muaj, pra 16.000 lekë të reja. Të paktën kështu e ka përcaktuar INSTAT në një anketë posaçme për fenomenin e varfërisë. Edhe për një pjesë të mirë të kohës lidhemi ngushësisht me varfërinë si vend në shkallë kombëtare. Një familje me 4 persona konsiderohet e varfër nëse ka të ardhura 34.000 lekë në muaj ose 270 euro, pra 320.000 lekë të vjetra. Sipas dhënave më të fundit që na vijnë nga INSTAT, nga ky institucion zyrtar i statistikave, 23% e popullsisë vendit ose 671.000 shqiptar jetojnë nën kufirin e varfërisë.
e teksa diskutojmë për fenomenin, mendoni pak një pjesë e mirë njerëzve jetojnë nën këtë minimum. Megjithatë, për më shumë e flasim në program me një vajzë e cila i ka munguar në fakt prej kohësh programit, ama sa herë ka tema, sigurisht që është pjesë e bisedës edhe pjesë e studios. Ornela Liperi, kryeredaktore e revistës Monitor, mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes Ornela, mirë se na erdhe. E nisim si fillim bisedën tonë pikërisht nga shifrat e INSTAT, sa reale janë ato edhe kufiri rrezikut për qenë i varfër, i përcaktuar pikërisht nga ky studim në 60% e të ardhurave mesatare të gjitha familjeve në rang vendi. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ne jemi një ekonomi e varfër, ekonomi që nuk prodhon të ardhura, sepse besoj varfëria me këtë lidhet, domethënë mundësinë për të pasur më shumë të ardhura. Dhe nuk është vetëm INSTAT, në fakt janë gjithë treguesit e tjerë rajonal që tregojnë që mbështesin këtë. Domethënë pak vetëm një javë përpara dolën dhe dhënat e Eurostatit që Shqipëria është vendi më i varfër në rajon sepse të ardhurat e saj janë se 30% e mesatares europiane. Domethënë ajo që pritet të ndodhte gjatë këtyre 30 vjeteve është quajtur procesi konvergjencës. Domethënë ekonomia shqiptare rritet më shpejt se sa ekonomitë e tjera të vendeve të zhvilluara dhe automatikisht ti do kesh më shumë të ardhura. Domethënë për shembull Malizi ka 48% të ardhurave të mesatares së Bashkimit Evropian. Shqipëria dhe Bosnia janë dy vendet më të varfra që kanë 31% të mesatares të ardhurave. Domethënë 1/3 e të ardhurave që domethënë një familje tjetër në një vend të zhvilluar mund të marrë. Dhe kjo lidhet e para, siç e thash unë, me ekonominë. Domethënë ne jemi ekonomi që nuk gjenerojmë të ardhura. Nëse do shohësh alternativat më të shumta për punësim, kanë qenë fasoni, që fasoni paguan shumë pak, domethënë 200 euro që është paga minimale, apo vendet e tjera ndërtimi, apo punë pa vlerë të shtuar. Mund të themi, apo dhe sektori më i fundit që është call center, gjithsesi paguan më mirë, po jo aq mirë. Domethënë kjo është arsyeja kryesore, domethënë fakti që neve nuk kemi një ekonomi konkurruese, domethënë detyron që kompanitë të japin më pak të ardhura. Domethënë dhe kompanitë e huaj prandaj vinë në Shqipëri. Domethënë vinë në Shqipëri sepse paguajnë më, domethënë paguajnë më pak punonjësit. Treguesi kryesor këtu është sa ne shpenzojmë për të ushqyer. Domethënë ne shpenzojmë për të ushqyer gati gjysmën e të ardhurave, domethënë 44% të ardhurave. Është fenomeni që ndodh që prej fillimit pra sa mbajmë po dikur ka qenë më lart, domethënë ka qenë diku 70%, po ka disa vjet që kanë ngelur afër kufirit të 50% dhe nuk po ndryshon. Domethënë është ajo teoria e nevojave të Maslow't, domethënë piramida e nevojave të Maslow't, që nevoja e parë është nevoja për ushqim, nevoja për strehim dhe fatkeqësisht ne jemi akoma këtu domethënë. Që kjo në vetvete tregon një lloj varfërie. Kjo tregon varfëri domethënë sepse një person që ka, nuk e di sa tha ti, 340.000 lekë të ardhura në muaj, gjëja e parë që të bëj është të ushqehet. Tu ushqimi është i shtrenjtë pak a shumë, domethënë çmimet janë një lloj si në vendet e tjera, edhe si në vendet e rajonit, ndoshta edhe më shtrenjtë se vendet e rajonit, dhe të ardhurat janë tulta. Dhe vetëm mbasi ushqen dhe strehohet, fillon të mendon për gjëra të tjera. Për çfarë mbetet për të menduar? Një gjë interesante është për shembull që pavarësisht se nuk kushtojmë ke gjërat e tjera për veshje, për shembull shpenzimet janë pak a shumë ke mesatarja e Bashkimit Evropian, domethënë diku ke. Që është totalisht e çuditshme. Po, kjo është e çuditshme domethënë. Kemi nevojë për një farë dinjiteti, të paktën e kemi te veshja. Jemi të veshur. Kaq. Megjithatë, sipas INSTAT-it, kufiri i rrezikut për qenë i varfër profesion të ardhurat më të ulta vjetore që një person të mos konsiderohet i varfër, kështu ka thënë INSTAT-i. Që do të thotë, them edhe një herë. Kufiri i rrezikut për qenë i varfër, profesion të ardhurat më të ulta vjetore disponueshme që një person të mos konsiderohet i varfër. Kufiri i rrezikut për qenë i varfër, duke si lloj fjalësh, po ndërkohë bëhet fjalë për lekë këtu. Kufiri i rrezikut për qenë i varfër është përcaktuar sa 60% e të ardhurave mesatare të gjitha familjeve në rang vendi. Çfarë do thotë kjo? Kjo do të thotë domethënë të kthehemi po tek ajo që po thoshim, domethënë që njerëzit fillimisht, domethënë këtu në Shqipëri shqiptarët jetojnë për të jetuar, ose jetojnë për të ushqyer, mund të themi, domethënë kanë aq të pak të ardhura në dispozicion, saqë nuk i del domethënë që të bëjnë gjëra të tjera. Ka dhe një gjë që neve jemi mësuar me Tiranën, domethënë që të del në Tiranë të shohësh këtë blloku njerëz. Shumë pak prej nesh e kanë idenë se ç'ndodh në qytete të tjera. Të veshur bukur, që rrin gjithë ditën në kafe, që shkojnë në restorante, që bën një lloj jete deri diku. Bën një lloj jete deri këtu dhe besoj nëse vjen një huaj ka një komplet një ide tjetër. Pastaj nëse do shkosh tek në fshatra, në fshatra ka një varfëri shumë të madhe, domethënë, dhe fshatrat janë ato tamam që jetojnë për ushqyer, sepse fshatri ka një nivel të lartë autokonsumi, domethënë, nuk ka të ardhura, ama ushqimet i prodhon vetë, domethënë, dhe besoj që është ky nivel i lartë
Domethënë i varfërisë që është në zonat rurale, në rrethina apo dhe në fshat, ai që e prish dhe më thënë apo e ul të tregues. Do të kemi parasysh edhe një gjë që domethënë Shqipëri ka një informalitet shumë të madh, si në tregun e punës që ka informalitet, ashtu tek të ardhurat që mund vinë nga burime të tjera informale, domethënë. Dhe ky është një tregues i fshehur që pak a shumë nuk është se del, domethënë, po ka edhe një disnivel shumë të lartë, domethënë ka njerëz shumë të pasur dhe ka njerëz që pak a shumë janë të që janë ka shumë të varfër dhe pak shumë të pasur. Dhe ka një mesatarja që pretendohet që në çdo ekonomi të shëndetshme është ajo që ka një stres mesatar, po nuk është se është e ndjeshme. Domethënë sepse siç e thash, ka një mungesë të vendeve të punës. Domethënë nëse për marrim për shembull sektori bankar që ka qenë sektori që paguan më mirë dhe statistikisht është sektori që paguan më mirë. Ka disa vjet që është në fazë të kurrë, numri i punonjësve është ulur, telekomunikacionet po ashtu nga 4 kompani janë bërë në 3, domethënë hyrjet e kompanive të huaja mungojnë dhe këto janë ato që japin mundësi një shtresë të mirë, po konkurenca mungon, domethënë. Nuk ka zhvillim të teknologjisë informacionit, domethënë ato që hymë ne thamë janë kryesisht call center që thjesht përdorin faktin që neve flasim gjuhën italiane dhe për stresën e mesme nuk është se ka shumë alternativa punësimi dhe kur nuk ka alternativë punësimi nuk ka konkurrencë normalisht. Ti nuk shkon në një vend tjetër, do punosh aty ku je, domethënë se. Çfarë merret në konsiderat kur themi se janë anketuar rreth nga INSTAT rreth 7582 familje. Pra diku 7500 plus minus, diçka më shumë. Tani treguesit e varfërisë se ka një koncept relativ të varfërisë, përgjithsisht konceptet janë relative, po çfarë është marrë në konsiderat për të nxjerrë këtë konkluzion? Në fakt kur merr 7500 familje, domethënë ai kampioni është kampion përfaqësues. Domethënë merren familje nga gjitha zonat e vendit, nga gjitha shtresat e të ardhurve, kështu që besoj dhe rezultati në këtë rast është flet, domethënë është rezultat përfaqësues siç bëhet për të gjë. Dhe unë thashë përpara, domethënë që fakti që ky studim është në sinkron me të gjitha dhënat e tjera që janë dhënat e institucioneve ndërkombëtare, tregon që realisht ne jemi nga vendet më të varfra. Nuk ka asnjë përplasje këtu. Po, nuk nga vendet më të varfra të Evropës dhe kjo është për të ardhur të keq se ne dimë shumë mirë që ne jemi në vend shumë i pasur me burime natyrore, kemi vend që kemi natyrë të mrekullueshme. Mund të kishim industri të zhvilluara që do të jepnin një hof tjetër. Domethënë teoria e vendeve, domethënë sa më vende sa më të ngrohta të jenë, domethënë është ky mallkim i burimeve. Domethënë sa më shumë burime që të kesh, njerëzit aq më shumë e vrasin mendjen si zhvillohen. Do të thotë ndryshme, po sa të zhvillohen aktualisht. Sa të zhvillohen, po, domethënë sepse i marrin gjëra si të mirëqenie, është ndryshme po të flasim për shembull zërat vendet nordike apo Estonia. Për shembull modeli i Estonisë është shumë interesant, sepse ajo një vend që nuk ka diell, domethënë gjatë ditës kanë vetëm 4 orë diell në dimër. Dhe u menduan çfarë të bëjmë, ne kemi fillim teknologjinë e informacionit. Dhe sot Estonia është vendi më i zhvilluar, domethënë për sa i përket IT-s, ka gjithë firmat e mëdha. Ja një popull që ka vrarë mendjen. Ne marrim gjërat mirëqenia, kemi detin, kemi diellin këtu gjithë ditën për të ngrohur. Edhe kemi pothuajse gjitha burimet ujore i kemi të ngrohta. Vendi i dytë për burime ujorore në Europë. Ka vende që i shohin me sy, po nuk i afrohen dot. Kemi detin, kemi liçenin, kemi lumenjin, domethënë. Po pra, kemi të varfërinë. Mora të gjitha. Po, kemi burime natyrore, domethënë kemi fushën e vajtëse më të madhe në Europë, domethënë që është aty në patos marinës, edhe nuk e vrasim mendjen fare. Çfarë do të dhe rezultati domethënë që pastaj që jemi të varfër. Po, dhe ka një tjetër përqindje që flet për privimin material. Çfarë është ky, në cilat kategori? Privimi material në fakt vjen nga fakti që ti në moment që nuk e të ardhura, domethënë në moment që ti shpenzon gjysmën e të ardhura për të ngrënë, ty nuk të se të ngelen shumë gjëra. Domethënë edhe kjo është në sinkron me një raport tjetër të Komisionit Evropian që neve kemi nxjerrë shumë shpesh. Për shembull shqiptarët ishin vendi i parë që nuk kishin mundësi që të bënin domethënë 80% e shqiptarëve, këtu nuk ka shifra në fakt se sa është ky privim, po shifrat e Komisionit Evropian atëherë thoshin 80% e shqiptarëve nuk ka mundësi që të kalojnë një javë pushime, domethënë. Po. Në momentin që ty të mbeten shumë të ardhur, diferenca mes të ardhurave dhe shpenzimeve ishte diku ke 20000 lekë të reja. Domethënë përfshin afërsisht shpenzimin në shërbime, qofshin këto për kënaqësi apo edhe për hall. Përgjithsisht për kënaqësi, domethënë se njeriu për hall gjithsesi do të gjejë lekët. Po do t'i gjejë. Do t'i bëj kështu. Domethënë është kjo që diferenca midis të ardhurave dhe shpenzimeve, sipas të dy studimeve ndryshme të ardhur, një për të ardhurat, një për shpenzimet, është diku ke 20000 lekë të reja, domethënë 200000 lekë të vjetra që janë shumë pak, domethënë sepse imagjino sa dukur se është ti në vit me ato domethënë. Por mos folur për një fond emergjencë që njerëzit do ta kenë përgjithsisht edhe ne pse të bëjmë përjashtim
krahasimisht me 20 tjetër nëpër botë. Për shembull dhe një edhe tjetër interesante, për shembull, është që 60% e shqiptarëve që kanë bërë para blinin veshjet përdorura, domethënë s'kishin mundësi të blinin të veshje të reja. Domethënë ky është privimi për gjëra, edhe po themi, jo të domosdoshme apo luksi që shqiptarët nuk kanë mundësi të bëjnë dhe aty listohen diku rreth janë 8 gjëra që ne nuk mund të bëjmë. Ndalim pak te kategoritë. Për shembull, e nisim me faktin që vonesat në pagesat e kredisë ose qerat për banesën kryesore flitet për po marrim një mesatare, shpenzimet për shërbimet bazë, bira me këste, ose pagesa të tjera të kredive të marra në forma ndryshme alternative. Sa vështirë kanë familjet shqiptare të përballojnë Ornela bankën në fundin e muajit? Duke pas parasysh në përgjithësi kur merr një kredi në bankë, kosti mesatar që mund të jetë 300 apo 400 euro. Gjithmonë banka kur ta jep ty të shikon të ardhurat që ke. Të ka bërë një llogari. Të bën një llogari dhe të thotë që ti një pjesë të ardhurave do i shpenzosh për të ngrënë apo për të ushqyer apo për të jetuar për ditë dhe të bën një lloj llogarie. Gjithsesi marrja një kredi ty të prevon nga të ardhurat e tjera, nga shpenzimet e tjera pastaj, që ti do heqësh dorë nga shumë gjëra. Dhe më tha mesatarisht nuk i ngelen gjithëve 200.000 lekë në muaj, është mesatare domethënë. Përgjithsisht shumica si ngel minus, nuk ja dalin dot muajit. Domethënë përgjithsisht një familje mesatare shpenzon 75.000 lekë të reja në muaj, ndërkohë që të ardhurat i kanë 95.000 lekë, kështu që ajo diferenca që të mbel çfarë do bësh përpara, domethënë. Dhe ne po bënim llogari dje në redaksi që sa kohë mund të duhet për shembull një familje me kaq të ardhura sa i mbeten që të blejë një shtëpi. Domethënë me çmimet e shtëpive që sot nuk e di një shtëpi në Tiranë. Të pakapshme. Është njësesi një shtëpi kudo në Evropë, 150.000 euro të zhvilluara po. Domethënë në një vend të mirë, domethënë apo minimum 100.000 euro. Domethënë mund të duhen, nuk e di, ndoshta 100 vjet që ty të blesh një shtëpi. Mendoj gjithmonë për stërniprit. Kur i hyn një kredi që të figjetën. Ama edhe është dhe rreziku, ka dhe një gjë tjetër në Shqipëri, domethënë që duke qenë që je ekonomi jo konkurruese, siç e tham ne, nuk është se ka pas një rritje shumë të madhe të pagave. Domethënë ka një rritje të pagave 2% apo 3% në vit, që normalisht rritja reale është 0 sepse aty aq të rriten edhe çmimet. Dhe fakti që ty nuk të ndryshon kjo pesha e shpenzimeve që ke për ushqim, fakti që të ndryshon për kaq vite, që do thot Ornela, në rang kombëtar, sipas gjithë informacionit që ju keni dhe studimeve të shumta që realizoni, niveli pag, shpenzim, sport, jetesë, ekonomi, si mund ta quajmë? Mund ta quajmë të pafavorshme në rajon, domethënë nëse do shohim të dhënat e INSTAT-it, paga mesatare në ekonomi në Shqipëri është 400 euro. Është më e ulta absolutisht në rajon, edhe më ulët sepse në Kosovë themi. Ndërkohë që në Maltëzi është pothuajse dyfishi. Domethënë ata mund të kenë çmime çik më të shtrenjta se neve, po ndërkohë kanë të ardhurë shumë më të madhe, po edhe në Serbi paga mesatare në shtet për shembull në Serbi është diku ke 600 euro domethënë. Teksa minutat kalojnë, por na thuaj pak më parë, përpara se të hynim në transmetim që qytetarët e Kukësit e kanë bërë një zgjidhje sikurse e kanë bërë dhe shumë qytete europiane ndoshta apo jo vetëm gjithë botën që janë të favorizuar nga pozita e tyre sepse kanë afër një vend ku ka çmime më të lira. Çfarë ka ndodhur me? Po ishte një dukuri interesante që ne pam në një studim të tjetër të mëparshëm të INSTAT-it, domethënë për peshën e shpenzimeve, doli që kuksianët shpenzonin më pak se gjithë për të ushqyer. Domethënë nga 44% që është mesatarja kombëtare, kuksianët e kishin 34%. Dhe ajo që kishte ndodhur duke pyetur edhe nga INSTAT-i dhe dukuria tjetër ishte që rritur shpenzimet për karburante. Çfarë lidhje kishte me njëra tjetrën? Lidhje kishte me njëra tjetrën që duke qenë se është tren, duke qenë se ishte vend e taksa e rrugës, domethënë ata kishin më mirë leverdi që të shkonin deri në Prizren, të bënin ushqime aty. Domethënë të shpenzonin çik më shumë për karburant, ama kursenin shumë më tepër tek ushqimet, domethënë dhe i bie që kuksianët tani janë më ekonomiqare për sa i përket shpenzimeve për ushqim. Kam idenë që këtë bëjnë edhe shkodranët me malin e zi, domethënë Podgoricën. Apo dhe nuk e di Korçarët me Selanikun. Domethënë është një dukuri që neve domethënë tregon kemi pak të ardhura dhe kemi çmime më të shtrenjta dhe kjo akoma më shumë të rrit varfërinë. Por na kanë ngelur akoma dy llogari siç na kanë mësuar gjithmonë për shkak të varfërisë për të kolondrisur. Nga halli, nuk e çfarë bën, sa askush nuk do që për të bërë shpenzimet bazike të muajit të shkojë deri në një qytet tjetër në një vend tjetër. Të shpenzojë edhe karburant. Të shpenzojë edhe karburant, të amortizojë edhe makinën, janë gjitha gjërat që lidhen me ekonominë funditës.
Megjithatë, fakti që ju merrni vesh shumë nga ekonomia, edhe si redaksi, ju gjithë revista Monitor, ju diferencion krahasimisht me ne për mënyrën e jetesës, për llogaritë që bëni, do të thënë vjetre mes gazetarësh të ekonomisë? Ai, menaxhoni ju më mirë para krahasimisht me ne, e thë për popullin. Kjo është e vështirë për ta thënë, domethënë, në aspektin tim sa më shumë para ndonjëherë të kesh, aq më pak të mbeten. Aq më shumë. Kjo aq më pak të mbeten. Po aq më shumë shpenzoj. Po, aq më shumë shpenzoj. Dhe si ka thënë një mendje e mençur. Po, ne kemi ato që shtri këmbët sa ke organ normalisht. Mirë, brenda limiteve tona shpenzojmë. Po kemi filluar bëjmë organe shumë ndënjë. Ornela, ishte kënaqësi të kishim në studio pas kaq kohësh. Gjithashtu. Ornela Liperi ishte në studio me ne për diskutuar paksa pse jemi të varfër më njerëz. Pse jemi të varfër, a kemi faj ne, kemi diçka, do të bëjmë diçka ne gabim, por jo, janë gjitha kushtet dhe faktorët e jashtëm që ndikojnë në gjithë situatë që ne kemi. INSTAT-i foli qartë. Asgjë nuk bëjmë gabim, ne thjesht pranojmë me shumë dashuri që të jetojmë në kushtet e emergjencës gjithmonë. Thjesht duhet përshtatemi. Po. Duhet përshtatemi se s'kemi çfarë bëjmë. Kemi nivelin e përshtatjes, nuk e di do. Thjesht nuk kemi ndonjë kështu vend tjetër shkojmë në pazar. Prizrenin e kemi larg. Po dhe si Avlanda. Ditë mbar. Një tragedie e bëjmë të tre. Po. E zgjidhem ne këtu. Ju vazhdoni qëndroni me ne, ka pak publicitet, rikthehemi pjesën e dytë të programit. Flash në Top Albania Radio. Pas shumë debateve, paketa antishpifje pritet të kalojë për votim sot në Kuvend në të fundit seancë plenare të këtij viti. Projekt ligji i miratuar nga qeveria parashikon masa drastike ndaj portaleve online që publikojnë lajme fake news. Hapi i parë është legalizimi i tyre, zbardhja e pronësisë dhe burimeve të financimit. Gjithashtu mediat online tani do të kontrollohen nga AMA. Është Këshilli i Ankesave në këtë institucion që do të kujdeset për të shqyrtuar ankesat për publikimet online që në shumicën e rasteve nuk ju duhet pronari apo autori i shkrimit. Kryeministri Rama tha se projektligji për paketën antishpifje vjen pas një pune të përbashkët thuajse një vjeçare me USB-n dhe i dakorsuar 100% me ekspertët e zyrës së Vjenës. Teksa në Kuvend do të votohet drafti, komuniteti i gazetarëve pritet të zhvillojë një protestë para parlamentit, pasi thotë se është përpjekje për të kapur median online në Shqipëri. Zyra e Lirisë së Medias në USB deklaroi se punoi me kryeministrin Rama dhe qeverinë e Shqipërisë deri në minutën e fundit për të përmirësuar projektligjet për mediat dhe për t'i sjellë ato në përputhje me standardet ndërkombëtare dhe angazhimet e USB-s. Mëtej në deklaratë theksohet se puna do të vazhdojë për të ulur nivelin e gjobave për ofruesit e shërbimeve elektronike të publikimit. Ndërkaq presidenti i Republikës përmes një postimi në rrjetet sociale tha se Shqipëria nuk ka nevojë për një rekord tjetër negativ. Mjaft me nxitimin për të shtuar ato më tej. Shqetësimet e komunitetit të gazetarëve e të partnerëve tan duhet të dëgjohen me shumë vëmendje dhe përgjegjësi. Pa media të lirë të pavarur, rruga e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian është e pamundur, shkruan kryetari i shtetit Ilir Meta. Këshilli i lartë i prokurorisë KLP do të zhvillojë sot intervistat me 3 kandidatët që kanë aplikuar për të qenë në krye të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar SPAK. Altin Dumani, Arben Kraja dhe Edvin Kondili kërkojnë të drejtojnë strukturën e re. SPAK do të ketë objekt hetimi në nivele të larta të krimit të organizuar dhe korrupsionit. Presidenti iranian Hasan Rohani këtë javë zhvillon një vizitë 2 ditore në Japoni. Rohani do të takohet me kryeministrin japonez Shinzo Abe më 20 dhjetor. Japonia është aleat i Shteteve të Bashkuara dhe mban lidhje miqësore me Republikën Islamike. Më parë Tokyo ka provuar të lehtësojë tensionet mes Teheranit dhe Washingtonit. Rohani do të bëhet lideri i parë iranian që viziton vendin e Azisë Lindore në gati 2 dekada. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Rikthehemi në program në pjesën e dytë të Wake Up-it. 8:07 minuta shënon ora e saktë tani, edhe për gjithë ju që keni qenë në kontakt me lajmet, edhe është e pamundur i bie të keni jetuar në një shpellë për të mos a ditur se ka një debat madh sa i takon ligjit të quajtur antishpifje edhe të etiketuar kështu në datën 19 dhjetor që i bie ditën e pasnesërme të premten, të nesërmen, sepse sot është 18, siç po thosha. Pritet të kalojë në parlament projektligji për median kundër shpifjes. Gazetarë dhe aktivistë ndryshëm kanë përgatitur një plan masash për ta penguar këtë gjë. Pak ditë më parë shoqata e gazetarëve doli me një deklaratë përbashkët në 2 gjuhë ku shprehin qëndrimin kundër projektligjit për mediat. Është planifikuar që të ketë 2 forma ndryshme protestash, fizike në rrugë dhe ato në formën online, duke
siç është duke ngritur zërin, duke mbajtur një qendrim të prerë edhe nëpër emisione. Sot dhe nesër gazetarë, qytetarë dhe aktivistë të shoqërisë civile do dalin të protestojnë me shami të zezë në gojë për të simbolizuar në këtë formë se mediave po u mohohet e drejta e fjalës së lirë. Thënë kjo, ne do të shkojmë tani në një lidhje direkte me gazetaren tonë Edlira Sulejmani Tufina, e cila është me Aleksandër Çipën, kryetarin e Unionit Gazetarëve, gjithashtu edhe me Koloreto Cukalin, i cili është bashkë me Edën edhe me Sandër Çipën në këtë lidhje direkte, i cilësuar edhe në cilësinë e kryetarit të Këshillit Medias, gati këtë mëngjes përpara nisjes protestës. Mirëmëngjes, çuna dhe goca. Mirëmëngjes. Sepse sot në për rrjetet sociale, por edhe në media ka qarkulluar që do të protestohet. Do të protestohet pikërisht për paketën antishpifje, të cilën është diskutuar dhe lobuar fuqishëm nga kolegët tanë gazetar, por gjithsesi për çfarë do të protestohet sot, sepse jemi ende erët, është ora 9:30 kur do të nisë protesta. Gjithsesi do të marrim edhe opinionet e dy kolegëve tanë. Atëherë ta nis me Koloreton. Koloreto, mund të na thuash për çfarë do të protestohet sot, ndonse juve keni muaj që flisni për paketën antishpifje? Sot ne do protestojmë për publikun, sepse ndryshe nga ç'mund mendohet, ky nuk është një problem i jonë i gazetarëve. Neve, unë, juve, Sandri, juve që jeni në studio, ne marrim vesh të vërtetën. Pra ne jemi pranë burimit të informacionit, ne dimë çfarë ndodh. Ajo gjë që ky ligj po përpiqet të bëj është që të mos lejojë që ky informacion që ne marrim të shkojë te publiku. Pra ai që goditet është publiku, ne do marrim prapë vesh vërtetën. Thjesht nuk do jemi në gjendje t'ua përcjellim përmes mediumeve. Dhe për të mbrojtur këtë ligj, i cili është një ligj i pangjarë në botën demokratike, pavarësisht se propaganda e qeverisë po e shet sikur është një ligj që është gjithandej. Jo, nuk është në asnjë vend të botës. Të botës demokratike. Pra në Europë nuk e ka asnjë vend këtë lloj ligji. Dhe unë nuk besoj që ne duam të bëjmë deli azes të Europës, kur kemi edhe ambicie për të hyrë në Europë. Sandri, cili do të jetë roli i AKEP dhe i AMAS? Do të jetë një rol që shëmbëllen me një agjenci të censurës. Atributet që marrin dy prej institucioneve ekzekutive të parashikuara në draftin antishpifje, dhe konkretisht bordi i AMAS dhe Këshilli i Ankesave, janë atribute që de facto kryen misionin e një agjencie të censurës ose të intimidimit të redaksive apo të strukturave të tjera të raportimit dhe të përgatitjes së lajmit. Qysh në konceptin e parë të formulimit e emërtimit të këtij drafti, mendoj se ka gabime edhe terminologjike, por edhe konceptuale, sepse media nuk ofron vetëm shërbime si kundër pretendohet e emërtohet ky draft, por media ofron misione, role në shoqëri, të cilat nuk mund të marrin as brendin dhe as të kenë semantikën e shërbimit. Nga ana tjetër, në këtë draft, dhe këtu do doja të thoshe që edhe mbrëm një përfaqësuese e shumicës në qeverisje në parlament, doli me pretendimin se të gjitha pretendimet e organizatave dhe grupeve të interesit për këtë draft do të plotësohen përmes disa amendamenteve që kanë përgatitur deputetë të shumicës. Po si mund ta pranojmë këtë logjik, kur kjo shumicë ka përgatitur madje duke parë 6 herë këtë draftin dhe pastaj mbi këtë në rindërhyrje 6 herë mbi draftin, pas ka përgatitur dhe amendament. Pikërisht, keni parë një reflektim të ligjvënësve gjatë kohës që juve keni lobuar? Nuk do të doja ta quaja reflektim, sepse ne kemi qenë në pikpamjen tonë metodologjike, kemi qenë kundër këtij drafti, në mënyrën si u konceptua, si u implementua në debatet me grupet e interesit dhe kryesisht në ballafaqimet. Në seancat dëgjimore, në blok, të gjitha grupet që përfaqësonin grupet e interesit kanë qenë refuzues të këtij drafti. Kështu do të thotë që nuk ishte arsyeja dhe nuk është logjika për të arnuar këtë draft, Edlira, për ta rikonceptuar atë. Po, Aleksandër, më fal, nuk disha të ndërpres, po, për një moment në lidhje me këtë që ti po sqaron, majoranca e kaloi të hënën Komisionin e Ligjeve të pandryshuar këtë projekt ligj për antishpifjen, edhe pse aty ishin të gjitha pretendimet e gazetarëve, të cilat siç u duku rrëzuan duke pretenduar që nesër do të kalojë në parlament ky ligj. Ka patur
edhe komente edhe nga jashtë, nga komisionerë të parlamenteve evropiane, të cilët janë shprehur shqetësuar në lidhje me këtë draft. Por pse konsiderohet konkretisht ky projekt ligj i prezantuar si paketa antishpifje kundër fjalës së lirë? Po, paraprakisht më duhet them që nuk është thjesht një paketë antishpifje. Aty janë dy projekt ligje të cilët rregullojnë veprimtarinë e dy enteve të ndryshme me natyra dhe funksione të ndryshme. Përkatësisht AMA, që deri më sot është quajtur Autoriteti i Mediave Audiovizive dhe tani ndryshon ky akronim dhe bëhet Autoriteti i Mediave Shqiptare, që edhe për këtë në pikpamjen semantike kemi një lloj rezerve sepse mediat shqiptare janë më gjerë se sa territori administrativ i Republikës së Shqipërisë, edhe këtë nuk e kanë parë me larg pamësi. Nga ana tjetër, enti tjetër është ai i AKEP-it që përmes ofruesit të shërbimeve elektronike në fakt merr disa atribute të tjera të ndërhyrjes arbitrare dhe që kjo është një censurë e ndërprerjes së infrastrukturës së komunikimit përmes medias. Të gjitha këto raste të ardhura pas penaliteteve administrative që do të miratoj AMA përmes bordit të saj, natyrisht me propozim dhe me shqyrtesë të Këshillit të Ankesave. Duket sikur kjo paketë ka, le të themi, në shënjestër mediat online, apo jo? Absolutisht po. Meqense publiku është i ndjeshëm dhe me të drejtë ndaj shpifjes apo informacionit jo të vërtet. Por ju e dini shumë mirë që ky informacion jo i vërtet shpërndas sidomos Facebook. Tani ky ligj nuk e zgjidh fare atë problem. Ky ligj godet vetëm media online. Pra ti mund të shpifësh në gazetë, po mos e nxirr online. Ti mund shpifësh Facebook, po mos e nxirr online. Pra kjo është shumë absurde. Pra ky ligj nuk zgjedh asgjë praktikisht. Edhe sikur të shpresonim që do na zgjidhte diçka, nuk zgjedh asgjë. Por problemi është që është targetuar media online dhe unë dua të theksoj edhe një herë, thënë, po është mirë të thuhet vazhdimisht, ne kemi një ligj shumë të mirë kundër shpifjes. Vetë kryeministri ka fituar një 7 gjyqe deri tani kundër shpifjes dhe bravo i qoftë që ka fituar në gjykatë. Mirë po gjykata zgjat. Kryeministri nuk ka kohë, nëse do të godasë një portal. Nuk ka kohë të presë 6 muaj që ta fitojë me gjykatë. Të zbardhet një vendim. Do ta mbylli për 2 ditë. Ky është problemi dhe prandaj ka futur AMën që ka dhënë kompetenca gjykate. Mirë po tani ne kemi bëj gjithë kjo reformë në drejtësi. Gjyqtarët duan disa vjet që të kualifikohen për qenë gjyqtar, po vetohen, janë pjesë, kanë mekanizma të tjerë që i ka gjykata. Ndërkohë dhe këta nga njëra anë, ndërkohë që këtu po ofrohet AMA, e cila do ketë vetëm një zyrë me 3 veta, të cilët punësohen nga shteti, kur gjykata supozohet që është e pavarur. Pra, këta punësohen nga njerëz të cilët zgjedhen nga partitë politike dhe ky grupi këtu tash kush e ka peshën më të madhe? Gjykata apo ky grupi këtu? Që është i varur nga qeveria dhe nga politikanët, apo gjykata që ne shpresojmë që të jetë e pavarur. Kjo është balanca. Duan t'ia heqin këtë të drejtë gjykatës për të gjykuar rastet e shpifjes, po jo vetëm shpifjes, se nuk është puna vetëm për shpifje. Aty çfarë do informacioni që mund nxjerrësh në një portal nesër, me këtë ligj mund të vijë njëri me pushtet dhe thotë, kjo këtu nuk më pëlqen mua, hiqeti. Çfarë ndodh nëse këto dy projekt ligje kalojnë në parlament? Do ketë një luftë tjetër juridike, do përpiqemi ta luftojmë gjitha mënyrat. Unë besoj që edhe në institucione europiane ne do mund ta luftojmë sepse është ky ligj, nëse nuk e di sa ligj sa kushte na vuri Gjermania, 6 duket na vuri, do shtohet edhe një tjetër. 8. Pra nëse kalon ky ligj, ata do na shtojnë edhe një kusht tjetër pastaj që duhet plotësuar heqja këtij ligji që ne të mund të hyjmë në Europë. Koloreto, Aleksandër, Eda, është absurdi këtij ligji. Përpos gjithë qëndrimeve të forta edhe zërave të fortë që i kemi dëgjuar edhe kemi parë qëndrime kundër këtij projekt ligji për gjithë kësaj kohe, sot edhe vajtja përpara parlamentit për të protestuar fizikisht është një mënyrë e rrugës që në fakt duket se do të jetë e gjatë, por në fund ditës shpresojmë që mos jetë aq e gjatë edhe gjërat të zgjidhen me, le të themi, zgjidhjen më të mirë të mundshme në këtë situatë. Ama sa institucione apo sa organizata jo qeveritare, kush e ka mbështetur këtë protestë deri më tani? Pyetje për çunat. Po këtë e kanë mbështetur të gjitha organizatat e gazetarëve brenda hapësirës së Republikës së Shqipërisë, pa përjashtim, në unitaritet të plotë. Përfaqësues dhe organizatat më të dukshme dhe më evidente në jetën shoqërore të shoqërisë civile në vend, nga ana tjetër sikur ndonjëherë
në mënyrë konsistente organizatat më prestigjioze të gazetarëve në botë dhe ato që mbrojnë liritë themelore, kryesisht lirinë e shprehjes, janë shprehur përmes deklaratave në grup apo reagimeve publike. Nga ana tjetër, pjesë e këtij solidariteti me të drejtën tonë është bërë dhe një pjesë më e rëndësishme e medias ndërkombëtare. Kur ndonjëherë për një draft të tillë që kryesisht u referohet mediave, nuk ka pasur një jehon dhe një solidaritet të tillë në arenën ndërkombëtare. Dhe janë gjithë këta që thotë Sandri, kemi edhe, Sandri duke janë edhe 15 komitete të Helsinkit europiane, që janë, si me thonë, që kanë kundërshtuar dhe në janë bashkuar me mbështetjen e tyre, është vetë Zoti Soreka dhe 7-8 ambasador të vendeve europiane me cilët patëm mundësinë të takoheshim dhe u shprehën shumë qartë 100% kundër këtij ligji. Por ndërkohë propozimet e OSBE-s dhe Këshillit e Evropës nuk është se janë marrë shumë parasysh, pavarësisht se kryeministri ka thënë që prej gati një viti ata i kanë bashkëpunuar për të gjithë paketën antishpifje. Është e vërtetë. Në fakt, unë konstatoj personalisht një lloj diference midis qëndrimeve që ka pasur OSBE-a dhe pohimeve dhe deklaratave që kanë bërë përfaqësues të Këshillit të Evropës dhe të Bashkimit Evropian. Është një diferencë e cila është evidente edhe në mënyrën se si është komunikuar me shqyrtesat dhe ekspertizën që ka pasur OSBE-a. Duhet jemi sinqert, përfaqësuesit e shumicës në qeverisje dje kanë shprehur në mënyrë publike faktin që ata janë konsultuar me OSBE-n pikë më pikë, dhe këtu po citoj edhe kryeministrin për të qenë korrekt. Ndërkohë që përfaqësuesit e Këshillit të Evropës dhe të Bashkimit Evropian kanë shprehur rezerva dhe madje shqetësimin në hapësirat e përdorimit të rrjeteve sociale vetjake, përfaqësues të lartë të Këshillit të Evropës, madje edhe të grupit të mbrojtjes së drejtave themelore të njerëzit në Këshillin e Evropës, kanë shprehur rezerva të cilat janë vërtet, jo vetëm rezerva, por janë shqetësime të publikuara. Ori Isli, Koloreto do të na ndahet nga kjo bisedë sepse për arsye organizative, ashtu siç mund ta shihni edhe nga pamjet, po organizohet le të themi protesta, ndërkohë që shiritat e policisë janë vendosur përpara parlamentit në rast edhe të ndonjë incidenti me protestën e gazetarëve apo jo. Me lapsa ose me lapsa. Do i godasim fjalën e lirë. Koloreto do i godasim fjalën e lirë. Megjithatë, protestë të mbar edhe punë të mbar me që se do largohesh. Është njoftuar që do të nisë normalisht. Shumë faleminderit, punë e mbar. Ju bashkohemi gjithë redaksia. Ndërkohë bisedën unë do doja që ta ndaja me Sandrin, sepse doja të thoja që si është panorama sot e mediave online. Sot numërohen rreth 600 portale, ndërkohë që të themi të vërtetën në jo pak raste ka patur në fakt edhe lajme të reme. A do të sjell kjo mbylljen e këtyre portaleve nëse le të themi kjo paketë antishpifje sot merr miratimin e deputetëve? Shiko, ne nuk bëjmë avokatinë e shpifjes dhe nivelit tronditës që ka aktualisht në hapësirën e online shqiptar për ndotjen etike, për shpifje në përgjithësi dhe kategoritë e saj, por edhe për aspektet e thashethemi dhe sidomos të papërgjegjshmërisë komunikative. Ne nuk e bëjmë në asnjë moment këtë lloj avokatie. Jemi të shqetësuar dhe të brengosur nga ky nivel i lartë, ndoshta i pakrahasueshëm me këtë nivel ndotje që kanë online-et shqiptare në raport me online-et e vendeve të tjera. Por, nga ana tjetër, sfida që ne i ofrojmë politikë bërjes është një sfidë e marrjes së përgjegjësisë për vetë rregullim. Dhe një nga... Pikërisht, çfarë parashikon vetë rregullimi, sepse e keni përmendur dhe shumë herë të tjera, ndërkohë keni patur edhe takim me opozitën, në mos gaboj? Ne nuk kemi pasur një histori të suksesshme të vetë rregullimit si strukturë, por ne kemi pasur një histori, ose pjesërisht histori suksesi të vetë rregullimit, kur kemi pasur të bëjmë me të drejtat e autorit, kur kemi pasur të bëjmë me drejtat e transmetimit, kur kemi pasur të bëjmë me të drejtat e produksioneve. Dhe këto janë rregulluar me kalimin e kohës. Dhe sot vetë legjislatorët apo qoftë edhe entet rregullatore nuk kanë një shqetësim për mos respektim të kësaj dhe mos ekzistencën e kësaj ndërgjegjie vetë rregulluese. Ne kemi përcaktuar dhe strukturuar konceptin tonë se si mund të funksionojnë dhe të ngrihen mekanizmat ekzekutive të rregullues, duke funksionuar bordet e etikës dhe këshillat e etikës, të cilat mund të jenë të dy llojshme, të jenë në mënyrë të veçantë për mediat tradicionale dhe në mënyrë specifike dhe për mediat online.
Dhe kjo mund të bëhet sepse ekziston një konsensus i të gjitha organizatave, përfshi dhe editorët në vend, dhe kjo do të bëhet me një gjithë përfaqësim që ky konsensus që përfshin të gjitha këto kategori të strukturuara, redaksionale dhe jo redaksionale, por që i bashkon ajo që quhet ndërgjegja dhe kualiteti deontologjik profesional, mund t'ja dalim për këtë gjë. Dhe nuk mund të bëhet nga një ent regulator i cili buron prej politikës dhe në një lloj kuptimi ka dhënë provën e hershme të përdorimit të anësisë apo të grupeve të interesit, sidomos operatorëve më të fuqishëm, apo prej politikës, sidomos në rastin konkret, mënyra se si janë zgjedhur historikisht në këto 28 vjet pjesëtarët e bordeve të amës apo janë të dyshuara, sepse në backgroundin e tyre përgjithsisht nuk ka munguar asnjëherë e ashtu quajtura punë apo kontribut në shtypin partijak. A është ndonjë model i huazuar nga ndonjë vend evropian? Çështjet dhe ngritjen e strukturave ekzekutive vetë rregulluese e kanë shumica e vendeve të Bashkimit Evropian. Shumica. Janë dy modele. Njërin e kemi shumë të parafort nesh, modeli italian që funksionon përmes urdhrit të gazetarëve dhe aty ka të specifikuar mekanizmat ekzekutiv se si funksionojnë. Një pjesë e komunitetit ton profesional ka refuzuar ta huazojë këtë model, edhe pse të jemi të sinqert, për gjithë skenën ton mediatike tregu mediatik italian është alter ego e jon, por nuk është pranuar. Dhe modeli tjetër është ai i vendeve të Bashkimit Evropian, që specifikisht ka 2 ose 3 modele, të cilat mund të përshtaten dhe të implementohen në realitetin tonë. Ndërkohë, komuniteti gazetarëve të paktën në postimet e tyre e kanë shënuar këtë ngjarje si një ditë historike. Mendoni se do t'ju bashkohen shumë gazetarë, po jo vetëm, dhe nëse na ndjekin mund t'ju bëni dhe një apel? Po, unë jam i sigurt që ky është një shqetësim dhe ne flasim pikërisht për këtë realitet që brengos çdo pjesëtar të komunitetit ton profesional. Ashtu sikundër jemi të ndërgjegjshëm që sot rrethana e këtij komuniteti është pak problematike, sepse dhe në Shqipëri sikundër dhe në skenën ndërkombëtare ekziston një entitet profesional i cili investohet dhe mbetet kurajos për të mbetur në besnikërinë e tij profesionale, por edhe një entitet i ri është ai i qytetarit gazetar që në jo pak raste ky e problematizon këtë përfaqësim dhe pse jo edhe e zhvleftëson këtë meritokraci profesionale. Sandri, në këtë sfidë ne ofrojmë jeni të gatshëm për të shkuar deri në fund gjithë kësaj oponence që bëhet këtij projektligji, edhe deri ku e keni menduar se donjëherë kur jemi duke luftuar për një kaos të caktuar, mendojmë edhe se si mund të përshkallëzohet nëse do të jetë nevoja, edhe nëse do të jetë e arsyeshme për të bërë. Si e keni menduar? Po ne shpresojmë të ketë një dëgjueshmëri nga legjislatorët tanë, ata që sot janë në një rrethan të pazakontë në Parlamentin e Shqipërisë. Dhe kur them një dëgjueshmëri, kam parasysh faktin që ata nuk kanë arsye pse të nguten dhe pse ta bëjnë qëllim në vetvete kalimin e këtij drafti, i cili është jo vetëm nga komuniteti i gazetarëve i refuzuar, por po e them me përgjegjësi nga përfaqësuesit e gjitha grupeve të interesit të kontaktuar. Është një pjesë fare e vogël e cila kërkon të sfidoj shumicën e komunitetit profesional. Nëse këta do ta kalojnë këtë gjë, ne gjithmonë do të na karakterizojë një sjellje konstruktiviste, që do të thotë ne do t'i drejtohemi presidentit të Republikës për mos ta dekretuar, sikundër do t'i ridrejtohemi këtij parlamenti nëse do të guxojë që pas mos dekretimit të presidentit, nëse do të ndodhë, kuptohet, po shqyrtojmë opsionet, do t'i drejtohemi përsëri ta rishqyrtoj me refuzim dhe riformulim këtë draft, dhe mandej pastaj ne do të ndjekim rrugët kushtetuese dhe ligjore. Rrugët kushtetuese nuk mbarojnë brenda territorit të Republikës së Shqipërisë, por me mundësitë tona, me komunikimet dhe sidomos me negocimet tona, do të kërkojmë që edhe autoritetet ndërkombëtare ta ushtrojnë këtë presion që Shqipëria mos të futet në listën e vendeve që indeksojnë për deformim të lirive themelore ku përfshihet. Duket se do të jetë një luftë e gjatë. Nga eksperienca edhe nga gjithë analiza. Mirë, protestë mbar sot sa më të qetë, edhe Eda faleminderit për këtë lidhje nga parlamenti. Faleminderit ju.
Ishim me gazetaren tonë Edlira Sulejmani Tufina nga sheshi përpara parlamentit me Aleksandër Çipën, kryetari i Unionit Gazetarëve dhe me Koloreto Cukali, në cilën u larguar sepse pas pak fillon protesta. Kryetari i medias, po në 9:30, megjithatë ata kanë punët e tyre për të bërë gati. Kështu që ne kapim me 30 minuta vonesisli protestën. Po, ne do të jemi aty për të qenë pjesë e protestës për këtë paket me ligje që pritet të kalojë në fakt për miratim në parlament nga deputetët. Ndërkohë, vetëm pas pak ne në program flasin për arin blu. Çfarë është ari blu? Kemi gjithë, posedojmë gjithë arë në shtëpi tona. Me orar në fakt, me orar nga bashkia. Se për një moment dala Flasim pak për arin blu që është ujë edhe gjitha vetit, edhe pse është rëndësishme t'i kthejmë ndonjëherë syt të këto gjëra që duken si jo fort rëndësishme, po për ne kanë rëndësi të veçantë, edhe konsumimi pse. Flasim me Albana Dakën që është mjeke nutricioniste, me kishë programit vetëm pas pak. Ne po i fusim një glëng ar blu tani. Rikthehemi në program, ora shënon 9:41 minuta. Sa keq jam me shifrat o Albana? Të merr, jam shumë keq me shifrat. Me shifrat Albana të ndihmon. Kërkoj ndihmë ku të mundem. Me çfarë të duhet që të kesh një jetesë të shëndetshme. Kërkoj ndihmë ku të mundem. Që të jetosh mirë, mos të vuash nga asgjë. Edhe si nis kjo? Nga 1+1 bën 2. 1+1 bën 2. Thën kjo ujë dhe ajër, tani se çfarë do thosh ti nuk e di, unë ta thash. Pra ar dhe ajër i konsideruar si ari blu, po thoshim pak më parë. Edhe shumë rëndësishme se mos në botën kapitaliste burimet ujore janë shtuar ndjeshëm edhe me zhvillimin edhe të teknologjisë edhe mundësive që na ofruan. Tani na shtojnë pyetje të tjera edhe më të rëndësishme, po aq edhe të vështira, se çfarë uji duhet të konsumojmë dhe sa të sigurt duhet jemi ne mbi vlerat minerale që uji ka dhe apo i marrim gjitha këto vlera apo jo, se është një gjë që diskutosh në tavolinë dhe pastaj çfarë ndodh praktikisht me trupin ton. Kemi disa pyetje që ja shtrojmë Albana Dakës, mikeshës programit që ka mbritur këtë mëngjes në studio, më në formë se kur, duhet thënë. Faleminderit. Nutricioniste, ajo që mund na sqaroj teknikisht, por që ne të gjithë e kuptojmë në atë gjuhën tonë popullore, se çfarë mund të bëjmë, si mund t'ja bëjmë dhe si mund të dallojmë, për shembull, mes të gjithë etiketimeve dhe ambalazhimeve që gjenden në supermarkete apo kudo, secili mund të jetë ujë i mirë dhe ujë i keq. Nuk e di nëse mund të përdorim këtë term apo atë termin popullor ujë i rënd. Tani na i shpjegon ti gjitha se bëra 18 pyetje në një. Po e fillojmë nga më e thjeshta, ke lyer flokët? Para disa javësh po e lyej për herë, nuk është shurisi. Atë direkt në thela. Çfarë uji duhet të zgjedhim? Unë besoj në fakt dhe mendoj që e kam bindje që shumica e njerëzve nuk janë të informuar për ujin. Ne zgjedhim ujë apo dikush zgjedh ujë se i ka thënë komshia që ky ujë është shumë i mirë. E vërtet. Apo pa pasur dhe asnjë ide fare. Apo pa pasur dhe asnjë ide fare, ose gjëja më rutinë është që marr ujë ose blej ujë në dyqan sepse është më i pastër se uji i çezmës. Po këtë e kemi të aluduar në mendjen tonë, nuk është më e pastër. Tash ne nuk duhet të jemi të sigurt apo nuk duhet të jemi komfort vetëm për pastërtinë e ujit. Një ujë i shëndetshëm quhet një ujë mikrobiologjikisht i pastër, pra që nuk ka agent infektiv, pra ne nuk mund të marrim sëmundje infektive nga uji, nuk ka substanca toksike dhe është i pasuruar me mineralet që duhet ketë uji për një organizëm të shëndetshëm. Që organizmi të funksionojë, ne duhet të kemi ujë, kripra minerale dhe mikroelement. Të treja këto i marrim nga konsumi i ujit dhe nga ushqimi. Kjo është forma natyrale e marrjes. Domethënë rëndësia e konsumit të ujit që i mshohet fort gjatë gjithë kohës, nga çdo mjek, nga gjithë nutricionistët, kudo në përbot, lexon gjithmonë sa e rëndësishme është të konsumohet ujë. Nuk qëndron te sasia, qëndron te përmbajtja dhe rëndësia. Qëndron absolutisht tek sasia, por është shumë e rëndësishme dhe cilësia. Sepse ne mund kemi një ujë të demineralizuar që ne i themi, pra një ujë me përmbajtje shumë të vogël të elementeve që duhet të përmbajë. Që do thotë zëres se nuk kemi pirë fare. Zëres kemi marrë vetëm, po themi, likidin, ujin që i duhet metabolizmit, por metabolizmi nuk i duhet vetëm uji, i duhen gjithë to elementët që ai të kryejë procesin e vet. Dhe nëse ne kemi marrë vetëm ujin, kemi bërë gjysmën e punës. Pra, nuk kemi marrë ujin dhe kriprat minerale që organizmi të funksionojë korrekt.
Vetëm po të përmendim që ne lindim, organizmi në foshnja deri në adult ka 75% ujë, pastaj sasia e ujit zvoglohet, shkon në 60% dhe në moshën e tretë 50%, sepse fatkeqësisht ne me kalimin e moshës humbim masë muskulare, fitojmë masë diamore dhe humbim ujin, humbim lëngjet. Kështu që kjo tregon që organizmi është 2/3 ujë. Pra, në qoftë se ne nuk konsumojmë ujë, mund të jetojmë disa ditë pa ngrënë, të bëjmë fasting, por pa ujë nuk mund të jetojmë. Çfarë do të thot ujë i rënd? Se shpesh herë ne e përdorim si term, mamat tona e kanë përdorur si term, në bie si rënd. Uji i rënd, në fakt, unë do të thosha uji i mineralizuar, nuk do ta shfaqja me ujë të rënd, se uji të rënd ka një konotacion negativ. Kështu që uji i rënd apo ajo që quhet sasia e mineraleve që ka uji, matet me atë që quhet mbetje e thatë, e cila është sasia e mineraleve që ka 1 litër ujë gjatë avullimit të tij në 180 gradë. Dhe normalisht me normat sipas OBSH-s, pra Organizatës Botërore të Shëndetësisë, një ujë i mineralizuar mirë duhet të jetë me këtë mbetje që është nga 150 deri në 300 mg për litër. Pra 1 litër ujë duhet të ketë 150 deri në 300 mg element, pra mikroelement në 1 litër ujë. Kur ne shikojmë, për shembull, ka persona që marrin etiketën dhe thotë paska kalcium, nuk po e marr këtë. Nuk po e marr këtë ujin sepse mos më bëhen gur në veshka dhe pastaj ti shikon absurditetin tjetër që po këta njerëz shkojnë dhe marrin suplemente të kalciumit në farmaci për të ruajtur forcinë e kockës. Pra, uji mineralizuar korrekt ka sasinë e duhur që organizmi e metabolizon korrekt. Shfaqja e gurve në veshka nuk është si rezultat i marrjes së kalciumit nga uji, por si rezultat i një tendence që ka organizmi të prodhoj gur këto kripra, të mos ti metabolizoj mirë kriprat. Kjo vjen dhe nga marrja e ulët e lëngjeve, e ujit. Sasi të vogël. Dhe gurët që prodhohen në veshka nuk janë vetëm me përmbajtje kalciumi, janë me përmbajtje nga më të ndryshmet, por nuk kanë si shkak marrjen e kalciumit nga uji. Tani kur themi për ujë të rënd, unë e etiketoj gjithmonë si ujë pusi, se dihet që uji i pusit është i rënd për shkak të mbingarkesës ndoshta, apo për shkak të elementeve të shtuar që ka me kripra minerale apo mikrobiologjike. Them kështu. Po na bën keq apo jo? Uji i rënd apo uji i fortë i marr direkt nga burimi apo nga pusi, i pafiltruar, padyshim ne jemi zonë që kemi ujë të rënd, ose unë do të thosha të hipermineralizuar për shkak të sasisë të madhe të kriprave të kalciumit dhe të magnezit që ndodhen në të. Por uji që vjen direkt i papërpunuar, i gjithë uji që kalon i përpunuar, pra i ambalazhuar në shishe, apo logjikisht uji që kalon nëpër filtrat, nëpër filtrat që janë filtrat të miratuar, këto padyshim edhe nga OBSH-ja, duhet të jetë ujë i mineralizuar në sasinë korrekte të kalciumit dhe të elementeve të tjerë që uji ka. Po na bën keq fakti që mund të pim një ujë që është i hipermineralizuar. Uji i hipermineralizuar është uji i cili përdoret në situata të ndryshme shëndetësore, po gjithmonë nën udhëzimet e mjekut. Asnjëherë një ujë i hipermineralizuar nuk përdoret në njerëz të shëndetshëm, po themi. Dhe uji i hipermineralizuar ka sasira shumë të mëdha elementësh që shkojnë edhe mbi 1500 mg për litër, çka do thotë që është mbi 5 apo deri në 10 fish të sasisë që duhet të ketë uji normal. Albana, është më rëndësi kur diskutojmë edhe japim nga eksperienca jonë. Mbi gjitha kur diskutojmë për atë se çfarë japim organizmit ton edhe çfarë konsumojmë mbi gjitha. Si ndodh me ty? Ti mund të kesh një prekosh ndoshta që përdor të njëjtin ujë, edhe si funksionon me ty? Je kurioze të shohësh etiketën për të bërë një zbërthim, i orientohesh në bazë të etiketës apo e ke dhe ti me sugjeruar, me të këshilluar? Padyshim që etiketa është shumë e rëndësishme tek gjithë uji dhe unë prandaj ju thash që duhet të shikohet etiketa, nuk duhet të nisemi që shikoj se ai është ujë pastër, më ka thënë dikush apo është ujë mirë. Çfarë shohim te etiketa? Duhet të shohim elementet kryesorë që ka një etiketë, së pari është i certifikuar nga organizatat përkatëse që thotë uji mikrobiologjikisht i pastër. Dhe së dyti ka gjithë listën e elementeve që duhet të përmbajë, që kryesisht janë fluori,
kalciumi, magnezi, bikarbonatet. Por në persona të caktuar ne duhet të jemi të kujdesshëm edhe në varësi të gjendjes sonë shëndetësore se çfarë duhet të marrim. Për shembull, nëse ne një nga familjarët tanë është hipertensiv, ai nuk mund të pi të njëjtin ujë siç mund të pish ti, sepse një person që është me tension të lartë duhet të ketë një ujë i cili duhet të jetë me nivele të ulta të natriumit, ato që janë gjithmonë low sodium. Nëse ne kemi një fëmijë të po themi neonata apo 6 muaj apo një vjeç, uji duhet të jetë më i mineralizuar se uji i një personi adult. Kryesisht duhet të ketë në përbërje të tij sasinë e fluorit. Për shembull, në supermarkete ne shikojmë ujëra më shumë të mineralizuar në përgjithësi për mineralet ose ujëra që kanë të fokusuar një mineral të caktuar i cili është i domosdoshëm në mosha të caktuara siç janë fëmijët, në persona që kryejnë aktivitet të shtuar fizik, apo për shembull në personat bikarbonatet janë shumë të rëndësishme në ujë dhe kanë efekte shumë pozitive në organizëm. Por një person i cili ka prodhim të shtuar të gazrave nga stomaku nuk mund të pi një ujë me sasi të lartë bikarbonate sepse ato nxisin akoma më shumë prodhimin e gazrave. Sa të komplikuara pas kanë qenë këto punë. Kështu që nuk është kaq e thjeshtë dhe unë do t'ju sugjeroj të gjithëve që mos të fokusohen gjithmonë që të jetë ujë i pastër, se është më i kontrolluar se i çezmës. Padyshim është uji i shisheve, por duhet të shikojmë se çfarë elemente shpërmban. Dhe po flasim për produktin më të konsumuar në ditën e çdo kujt. Është produkt që ne e konsumojmë në 2 litra, ndoshta edhe më shumë në ditë, në të gjitha llojet e moshave dhe duhet të jetë i konsumuar. Në gjithë ne historikun shëndetësor që marrim të një personi, pyetja e parë që para se t'i them që si ushqehesh, padyshim i them sa është sasia e ujit që ti pi në ditë. Ka persona që thonë që po pse duhet ta dish, pse të intereson, sepse në bazë çdo qelizë e organizmit, 83% deri në 85% të saj e ka përbërjen e ujit. Nëse ne nuk ja çojmë këtë element kaq të rëndësishëm, atëherë ajo nuk do funksionojë dot korrekt. Dhe konsumi i saktë, le të themi, i ujit të pasur me minerale është e vërtetë që në këtë konsumim të përditshëm, nevojshëm, të detyrueshëm, edhe në 2 litra ashtu siç ju thoni, edhe në afat gjatë, po ndoshta edhe në afat shkurtë, këtë e thoni ju, mund të parandaloj rreziqet e smundjeve të rrezikshme shëndetësore. Po padyshim, sepse parimi është që sot shumica e smundjeve, por mos më thoni 100% të smundjeve, afektin kryesor e kanë nga stili i jetës, çka do thotë nga konsumi i ushqimit, i ujit dhe nga aktiviteti fizik që ne bëjmë. Ajo, po themi, memoria jonë gjenetike për të qenë predispozuar në një sëmundje sot ka kaluar në plan të dytë. Në plan të parë është stili i jetës dhe ne pikërisht me stilin e jetës sot arrim të parandalojmë. Sasia, unë ju thash që sasin ne të mineraleve e marrim në mënyrë të përditshme nga uji dhe një pjesë nga ushqimi. Në qoftë se ne nuk e marrim korrekt, atëherë organizmi do të fillojë të krijojë deficitet e veta dhe padyshim do të shfaqet me smundje të ndryshme. Për shembull, në rastin e personave që kanë tendencë për hipertension, një ujë korrekt me minerale, të kalciumit dhe të magnezit, që ndihmojnë në mbajtje të vlerave të moderuara të tensionit, bëjnë që kjo periudha e shfaqjes së tensionit të lartë të rritet, pra në moshë më të madhe, ose të shtyhet ose dhe të parandalohet. Padyshim, nuk duhet të kalojmë në keq kuptime që një person hipertensiv të eliminojë medikamente dhe të pisa më shumë ujë. Diskutim që jo. Por ata që nuk vuajnë, po themi absolutisht ndihmon shumë në parandalimin e sëmundjeve të zemrës dhe ulje të yndyrnave. Është parë në disa studime që në gratë në menopauzë, ku si rezultati prishjes së lojës hormonale që ndodh në menopauzë, ne kemi një tendencë për të bërë yndyrna të larta dhe për daljen e kalciumit nga kockat, sepse janë hormonet që prodhohen gjatë fazës fertile, po them ato që e mbajnë organizmin e femrës në kushte korrekte. Pastaj në qoftë se ne në menopauzë shtojmë në regjimin ton ditor 0,5 deri në 1 litër ujë
edhe ujë të gazuar bëjnë që të mbajnë vlera të moderuara të triglicerideve dhe të ulim atë që quhet kolesteroli keq apo LDL kolesteroli dhe të rrisim kolesterolin e mirë që është HDL kolesteroli, duke kombinuar padyshim edhe me aktivitet fizik. Do të thot le ta nisim kujdesin, vëmendjen edhe shqetësimin ton, kryesisht nga uji që konsumojmë si një ndër elementet kryesor të shëndetit. Në problematikat për shembull për zorrën, nëse un kam përpara një person që pi sasira shumë të vogla uji, padyshim që do ketë probleme me zorrën. Dhe gjithë toksinat nuk do dalin jashtë me mbetjet ushqimore, sepse zorra e ka të pamundur të nxjerrë në mungesë të ujit, po do qëndrojnë në organizëm. Marrja e sasisë së ujit në vlerat e duhura bën që magnezi që është në ujë të nxjisë futjen e ujit në zorë dhe të bën që të rritet lëvizshmëria e zorrës dhe të kemi një zorë normalisht të pastër. Më shumë vëmendje për ujin që konsumojmë, shumë e rëndësishme, ashtu siç doktoresha sqaroi deri në detaj. Edhe mua kur pyesin, "Ore, ç'ne ka qenë bukur ti? Cili është sekreteti i një uji hipermineralizuar?" Hipermineralizuar është si kupa me kapak, kupa pa kapak. Mëngjes. Faleminderit shumë Albana. Faleminderit Albana, faleminderit. Edhe mos u zbuguro më se s'ke ku shkon. Do ta kem parasysh. Ne vetëm pas pak qëndroni me ne. Flasim tani për dashurinë, për Lovin, edhe Love është filmi më i fundit me protagonist aktorin Genti Kame, me një cast shumë të mirë aktorësh, duke përmendur këtu Luli Bitrin, Olta Gixharin, Rozi Kostanin, Gentian Zenelajn, Genda Azizin, Erol Mustafarajn, por edhe dy vajzat bukuroshe Nevina Shtylla dhe Sara Kolami që janë pjesë e castit. Për gjithë castin do pyesim Dionisin. Po, që bëhet gati. Dionisi është regjisori Dionis Papadhimitri, regjisori i filmit Love, që prej datës 19 që i bie nesër, do të jetë në kinema për gjithë publikun dhe për gjithë ata që në fakt nuk duhet ta humbasin si film. Shkojnë në kinema për të kaluar një 2 orë të mirë aty dhe për të parë se si zhvillohen ngjarjet në këtë film. Edhe se si bëhet një film, se si luhet një film. Dhe se si luhet një film. Premisat janë pa e parë ende, por duke ditur subjektin që e tregojmë vetëm pas pak se çfarë i ndodh Gerit, personazhit kryesor që interpretohet nga Genti në këtë film. Ai kthehet në Tiranë pas një kohe shumë gjatë, është i lodhur nga bashkëtesa, kërkon të takojë miq dhe pse jo, të bëj atë që duam ta bëjmë gjithë, takojmë dashurinë e jetës, po jo vetëm që nuk arrin të gjej punë, dhe atë që kërkon. Edhe disa nga miqt e tij, të cilët ai takon pas kthimit në Tiranë, janë duke kaluar kriza akoma më të mëdha se sa vet Geri, po edhe Genti në të njëjtën kohë. Skenat janë të larmishme në rrugë, në plazh, me igot ver, me rob dishambër, Olta Gixhari na jep një panoramë të qartë, po. Po edhe një shije të vogël të asaj çfarë mund të shihni në film, por më shumë na tregojnë vetë ata që janë protagonistët kryesor, regjisori edhe aktori kryesor. Genti Kame dhe Dionis Papadhimitri, mirë se vini në program. Mirë se na erdhët. Folëm mirë për filmin tuaj? Gent. Ke folur aq mirë dhe ke bërë një përshkrim aq të mirë sa dhe ne vetë do ta kishim vështirë ta bëjmë. Do ta shihni filmin tani shumë. Po ti prap do flasësh. Patjetër që do flas, por tani Gent, e nisim me ty si Genti apo si Geri, nuk e di. Kush është më i lumtur nga të dy në jetën e tij? Madhomendja mua që Genti, po megjithatë pyetja vlen. Jemi në radhë jemi shumë të lumtur që ndodhemi në këtë studio, sepse një film i mirë ka nevojë për një promovim të mirë dhe më mirë se ju nuk mund ta bëj. Pak veta mund ta bëj. Faleminderit shumë. Është një film le të tua themi publikut që është një film nga të paktat që është bërë gjë më sot në Shqipëri. Në kuptimin që është një komedi e mirëfillt romantike me një përzierje të zhanrit. Ç'do të thotë? Do të thotë që jashtë ekziston një term, komedi brezi, komedi generacioni. Domethënë, është një film që i përshtat në mënyrë të jashtëzakonshme ka zbërthyer pak a shumë moshën 35 deri 50 vjeç. Gjithë to krizat e 40 vjeçarëve, gjithë to pishmanat që kanë ngel nga jeta më para, gjithë kjo kthimi, kalimi nga rinia dhe hyrja në moshën e pak a shumë të tretë, mas fillimin hapen as derës aty. Kështu që është një film jashtëzakonisht sensibël, është një film me shumë mendim, me shumë ndjenjë brenda, por është trajtuar nga ana e regjisorit në një mënyrë
shumë të lehtë, domethënë me komicitet, pa drama që jemi mësuar të shohim në kineman shqiptare përgjithsisht. Reale, ashtu siç është. Tepër reale dhe është shumë e ndjerë, është një film shumë i këndshëm për të parë. Domethënë është një show, gjithashtu ka kaluar, me kaq sa the unë jam gazet pres biletësh. E ke kaluar Gent këtë pjesën përpara se të shkojmë te Dionisi për na treguar ai se si e percepte filmin para se të niste edhe para se ta përfundonte. Padyshim që kam kaluar këtë pjesë, mbase nuk e di nëse është mbyllur përfundimisht. E thonë me lloj frike dhe kurioziteti bën bashkë. Jeta vazhdon. Dionis, si ideja për subjektin e filmit edhe si zhvillohen ngjarjet, por i parë nga këndvështrimi i atij që e sheh nga lart filmin. Edhe pak nga larg, se okay, Genti është në brendësi dhe është protagonisti. Që në fillim, në ndërtimin e subjektit, nisëm të mendonim diçka që mos trajtonte në një problem shumë të madh. Se jemi mësuar në përgjithësi që filmat që janë prodhuar vitet e fundit kanë të trajtojnë probleme shumë të mëdha. Tematika të forta që godasin. Dëshira ime isha që të prodhoja një film të lehtë, pa marrë përsipër të bëja moral, pa marrë përsipër të jepja në një ide fikse dhe të rëndë. Doja thjesht të bëja një film të këndshëm, të thjeshtë dhe që deri diku secili gjente një pjesë të tij brenda. Dhe këtu synova që në fillim të filmit. Ke lidhur për ditëshmërinë e atij brezi që edhe Genti sqaroi deri tu, atë çfarë ne çdo ditë dëgjojmë, diskutojmë, kemi në tavolinat tona, në shtëpitë tona, me miqtë tan. Domethënë është një tematikë shumë sociale, sado ju e rëndë, po e rëndë në vetvete se ndërlidhet me çdo individ që jeton në Shqipëri. Ndonjëherë kam menduar pse mos bëj një film që duke pirë një gotë vera, një gotë birë ndarkë në shtëpi ta shohësh me qejf. Pa e lodhur shumë veten. Na ka munduar në fakt, me thënë të drejtën. Në këtë lloj linje jam munduar gjithmonë e kam pasur që në fillim të filmin nuk kam dashur të bëj moral. Kanë të drejtë burrat, a kanë të drejtë gratë. Jo, nuk është kjo pyetja që ti ke ngritur. Ti ke ngritur pyetjen me sa pashu nga traileri çfarë kërkojnë burrat. A gjendet? Unë kam lënë që secili të jap përgjigjen vet, se disa kur dolën nga kinemaja thanë kishin drejtë gratë. Në ana tjetër burrat po, ky filmin na përfaqëson ne thanë. Po ne dim që ju regjisorët, se mos pas përfundimit të filmit, ju pëlqejnë shumë edhe ju zmadhojnë veshët për dëgjuar se çfarë reagimi ka nga salla teksa largohen nga kinemata, apo jo, unë u zhduka për veten. Ti u zhduka sepse ishte premiera. Ama qëllimi vetvete është për të kuptuar që i ngacmon disi publikun. Mua më erdhi mirë që të paktën në premierë, të gjithë ata që erdhën në premierë ishin të gjithë ngacmuar. Sa haruan të bënin dhe fotografi jashtë aty te premiera, te këto që s'ndodh ndonjëherë. E vërtet. Gent, cili është profili i Gerit? Ti je gjatë gjithë kohës në film. Geri është nga fillimi deri në fund. Geri është ke 40, domethënë është një njerëz që ka ikur prej 10 vjetësh, ka kërkuar fatin e tij diku tjetër, jashtë vendit, aty është martuar. Te 40 sot je djalë i ri, që të kuptojmë. Je djalë i ri, por je në atë periudhën që ti fillon i shtron disa pyetje vetes, se cila ku do shkosh tani? Çfarë ke bërë dhe ku do shkosh? Drejt 50-ave. Drejt 50-ave, drejt asaj. Ndonjëherë kjo mosha do të më jemi të gjëra. Ja, ne i përgjigje duhet ta kesh. Ka një jetë që me siguri ky e ka pak në rutina, e ka vrarë pak dhe duke hyrë në këtë moshë kthehet në Shqipëri me gruan e tij atje ku ndodhet nuk shkon shumë mirë, gjen ato shoqërinë e vjetër, fillon të gjen atë rinin e dikurshme, ato shaka. Një kthim pas në kohë. Pas në kohë. Edhe dashurinë e dikurshme të ku ka gjimnazit. Tani si gjen këta njerëz? Si do t'i duket edhe një herë në sy të një 40 vjeçari dashuria e një 20 vjeçari, e njëjta fytyrë, e njëjta femër. Ka shumë gjëra që kanë ndryshuar. Si do reagoj ky personazh? Dhe a do kthehet sërish me gruan e tij pas në rutinën e tij, apo do filloj në moshën 40 vjeçare aventurat e një 20 vjeçari. Ky është. Ne marrim vesh në film, se shohim filmin. Ky është filmi që ne shpeshherë do të shpjegoj Genti sa mu bë dhe unë ti kisha ta shifja edhe një herë filmin nga fillimi. Ora ti duhet ta shohësh edhe një herë filmin, ta shohësh si publik, i ftohtë.
Do iki ta shoh, po që ta kuptosh tamam. Ta shikoj vetëm, ta kuptoj. Dionis, ti teksa xhiroj filmi, po edhe teksa ke edhe një përshtypje të mënyrës se si po shkon puna aty. Genti përfundimisht përpara se ta pyes dhe vet Gentin si e ka ndier. Me kë kishte më shumë kimi, me Oltën, me Lulin apo me Rozin? Rozi Kostani, Oltë Gexhari, Lul Bitri. Dionisin fillim, pastaj ti. Dionisin fal, dakor. Jo, mos e shih fare, mos kopjo. Si e ke parë ti mbrapa kamerës? Nga me syrin e regjisorit, cili çift mendon se funksiononte më shumë? E ke patur edhe ti një kimi, besoj të ndjer kur ke bërë audicionet e kastit, kështu që me Rozin. Përgjigja më pak, unë do kisha vënë bast më pak tek Rozi. Për ty Gent si ishte? Koeficienti më i ulët. E gjetëm apo ja futëm? Janë tre personazhe, jo nuk e ke gjetur tamam. Janë tre personazhe shumë të ndryshme. Të treja parashtrojnë tre momente të jetës së njeriut. Olta Gexhari është pasion në film. Rozi Kostani është dashuria dhe kujtimet. Kurse romantike. Kurse Luli Bitri është me shtesa. Luli Bitri është gruaja aktuale. Çfarë thosh për gruan? Është siguria. Zgje fjalë. Për sa i përket skenave. Çfarë thot gruaja për këtë film? Se dhe skena ka. Jo, gruaja. Të treja personazhet i ke shumë të bukura? Ajo më njeh mua shumë mirë. Gratë me këndvështrim ndryshe tani pas filmit. Ajo më njeh shumë mirë dhe është një nga arsyet pse ajo pranoi që të martohet edhe me mua. Kështu që e di që unë ditë ndaj. Shina dhe këtë përgjigjen politikisht dhe korrekt. Shumë korrekt. Tani ndalemi pak te skena provokuese, për çfarë grup moshe është filmi, cila mosh le të themi nuk është e këshillueshme të vijë të ndjek filmin. Unë them mbi 16 plus. 16 plus. Edhe Genti ashtu do thotë. Padyshim, është një film që është një publiku të gjerë. Nuk është një film që ka barriera apo limite moshe. Ka familjen, ka është një film që i drejtohet më tepër nga ana e sensibilitetit moshës 35 deri diku ke 50. Është ky brez që e shijon gjithmonë më tepër. Këtë film e shijon të gjithë, ha. Unë mendoj që edhe 20 vjeçarët që mos ta gjejnë veten 40 vjeç me hallë, mirë do ishte të vinë ta shohin filmin që të dinë që mund të ndodhë ky skenari. Ka shumë sharm brenda filmit, ka shumë romantizëm, ka komike, është një përzierje shumë gjëra. Prandaj them që u përshtatet të gjitha. Po, është saktë, absolutisht. Është një film që është bërë një stili, nuk e di se ku e ka gjetë këtë shumë, por ky me siguri e ka brenda vetes, është shumë amerikan si film. Është nga të paktët filma tipik edhe në kronometrimin e asaj çfarë ndodh, nga ana matematike, strukturore, shumë amerikan si film në interpretim edhe në vënën skenë, është një trajtim i komedie romantike amerikane. Komedie romantike dhe aktorët në përgjithësi karakteret i kanë vizatuar shumë bukur. Dhe me njëri tjetrin e kanë gjetur veten dhe gjatë interpretimit e kanë bërë me qejf punën. E kishe të vështirë ta bëje bashkë kastin e aktorëve se ne i përmendëm emrat edhe janë ndër emrat më të njohur në fakt. Jo ti bëja bashkë, se për të bërë bashkë po shumë e vështirë për t'i drejtuar bashkë të gjithë. Pse? Shumë të vështirë. Të gjithë ata individualisht të vështirë. Po, duke i mbledhur tek e tek. Se kur emra të njohur, karaktere. Tani imagjino ti bësh bashkë të gjithë këta. Po e vështirë duket. Mbahen dot në të njëjtën kohë. Ja për shembull te kjo skena e ascensorit që e papërballueshme ti mbaje. Sa herë e keni kthyer këtë skenën e ascensorit? Do të thënë sa herë keni ndërprer? Aty është Genti dhe Genti. Tre gëj. Aty janë tre Gentat bashkë me Herionin. Që ishin të papërballueshëm kur ishin bashkë. Nuk mbaheshin. Mirë, kjo është edhe pjesa më e bukur kur filmi ka përfunduar dhe jepet për shfaqje. Ju si protagonist të gjithë projektit edhe e kujtoni shpesh. Ka një lloj meraku se si do të ndërveprojnë aktorët, edhe prandaj regjisori e nis llogarinë që përpara kur e ka në letër filmin. Është ky kasti që ti do doja apo ka patur ndonjë mospranim, ka patur ndonjë devijim rrugës apo ti ke ndruar mendim rrugës për nuk do marr këtë që kisha menduar fillimisht, po do zgjedh një tjetër. Jo, zgjedhjen e aktorëve vetëm për këtë nuk ka pas devijim rrugës. Se duke qenë ta përmendim pak edhe buxheti ka qenë një buxhet i ulët. Në të vërtetë nuk është rasti si nuk e dëgjuam një herë që mos jetë i ulët. I ulët në të vërtetë këto, por ne jemi munduar të bëjmë maksimumin që filmit mos i mungoj asgjë. Asgjë për të bërë një vepër, të paktën kemi këmbgulur shumë që të bëjmë një vepër
të shikueshme, të pranueshme. Dionis, për ty, meqense je regjisori edhe i ftuar edhe Genti të përgjigjet gjithsesi sepse ndjesia edhe është personale. Si ndihesh kur filmi Love ka dalë tani, kur vërdall ka patur promovime filmash të tjerë që janë komedi, kryesisht komercial, do duhet thënë shumë komercial. Edhe të bësh një projekt të tillë si Love, edhe ta shfaqësh në këtë periudhë kur ende kemi e hon filmave të tjerë. Për ty si regjisor, çfarë ndjesie është kur ti vetë po thua që me një buxhet të ulët, ndoshta më të ulët se një film tjetër, je përpjekur të bësh diçka artistikisht të mirë? Lufta në të vërtet, ta quaj luftë, është shumë e fortë dhe unë jam shumë pesimist te kjo pika që filmi mund të ketë shitje, shikueshmëri, por falë edhe jush që po na ndihmoni aq shumë, sidomos sot në këtë emisionin e mëngjesit, mu shtuan shpresat, nuk e di pse. Jo, filmi ndryshe do dalë. Me erdhi një energji pozitive kështu do dalë nga. Me thënë të drejtën na ke dhënë një energji shumë të mirë me çfarë po kuptojmë dhe është fiks filmi ideal për të parë gjatë festave të Dhjetorit. Genti është shumë optimist. Po, nuk sa thash përgjigjen. Ja, e devijova, po Genti është shumë optimist. Unë jam optimist sepse unë e di se çfarë filmi kemi bërë dhe unë jam i sigurt që njerëzit e kanë gjithsesi brenda vetes mbase disa prej tyre të pasbuluar shihen, gustat e gjithë themin neve. Në treg kur po të shkosh në të dashur të bësh shopping tani, sidomos që është periudhë Krishtlindjesh, ke të gjitha llojet e mallrave. Ke një mall të lindor, ke një mall perandimor. E vërtet. Ke edhe çmimet e gjitha. Secili vishet sipas gustës së vet. Secili ka të shihen në mënyrën me xixa, ca me gjëra. Po sa veta mund vishen me shije, ky është problemi. Po ka që do vishet pa shije, do vishet pa shije. Jo, ajo që po thot Genti është shumë e bukur. Ai po thot sipas të vetes të gjithë kanë shijen e vet, me shije do jenë. Kështu është filmi do vi ta shohin. Filmi është shumë i mirë. Ti më thua që do shkosh ashtu. Është një nga filmat më të mirë që është bërë gjë më sot tek këtij zhanri flasim. Gjithmonë kush do ta shohë? Atë shije ka, kush do ta shohë? Njerëzit kanë nevojë të shohin diçka të mirë, diçka limonate quajmë ne, në sensin se nuk të ngatron dhe nuk të shton ngarkesë më shumë se ç'ne shqiptarët përgjithsisht kemi dhe nuk kemi nevojë as mundësi tjetër për t'i shtuar hallë vetes, ama Genti. Meqense një pjesë përgjigjeve po jep ti, edhe me sa duket keni rënë dakord përpara se të hyni në bisedë që të lutem Genti më mbulo. Siç e mbulon regjisori aktorin gjatë pjesës së filmimeve. Jo, nuk më rrigoja. Rëm dakord që në telefon i thash Genti. Jepi. Tani te filmi jot i thash. Në gjitha rolet që ti ke interpretuar, që ke marrë përsipër për t'i sjell në jetë, ke bër komedi, ke bër edhe role kur ke qenë me nerva, edhe ke bër edhe disa role që janë erotike, skena të dhunshme ka patur gjithashtu. Cilin veçon sot? Tani që do bëj këtë pyetje, çfarë përgjigje të vjen? Cili rol mbi vendoset në krahasim me të tjerët? Zgjidhni të preferonin për momentin. Nuk e di, sa pyetje të vështirë më ke bërë tani, është një lloj se të kesh 40 fëmijë dhe këdo ndash për tyre. 40 fëmijë? Pa mirë, po një atë të 40-in që i bie ti i vogël. Tani un kam një shije shumë të mirë nga ky film i fundit, nga ky Dionis. Kam një shije shumë të mirë. Ka dhe një gjë, Dionisi ka kuptuar një gjë ke Genti, diçka që mbase unë se kisha kuptuar paraprakisht. Ka nxjerr shumë sharm brenda meje. Nëse thua ti, mendoj që ka kap ca momente në atë film që ka dash t'i shesi ke nuk e di ke cili gjini e popullatës, suksesi i sektor. Domethënë biles edhe diet disa njerëz profesionistë, ma vonë duke miq koleg, Genti tha Genti Kame ka dal se kishim parë ndonjëherë kështu Genti. Po, me kaq sharm. Dionis, projektet e tjera, ke që të testojmë pak sharmin e vet. Projekti tjetër është vetëm është me 4 goca. Okej, shumë prit. Shumë interesante Dionis. Po, çfarë kuptojmë ne që Genti edhe teksa shkon tek 50-tat ka akoma gjëra për të kuptuar nga vetja, edhe sa mirë që edhe artistikisht njeriu zbulon këtë gjëra. Si. Me që s'kam rol për të menduar tash po hidhem në kundërsul. Po neve prandaj e bëm këtë film që të themi të pathënat brenda vetes. Po të themi në një mënyrë pak më indirekte. Indirekte dhe artistike. Jo, ka një gjë ky film sepse Dionisi vërtet e tha që është një film i lehtë, është një film i kalueshëm, sigurisht është një film argëtues, padyshim. Por nuk është një film i lehtë me diçka që
pa lidhje me diçka, pa kuptim, ajo ka brenda vetes, pavarësisht mënyrës se si është treguar në mënyrë të lehtë, po ka brenda vetes drama. Drama është ABC-ja e komedisë. Në komedi nëse nuk e dramë nuk bën. Nuk ka asgjë. Po mënyra si sjell dramën bën për qeshur. Padyshim, dhe kjo është. Pra, i ka çdo njeri që do ta shikojë këtë film, mashkull apo femër, ka për të kuptuar një sekret brenda vetes. Shumë mirë. Unë e bëra listën time që do marr me vete shoqëri. Kështu që le të shkojmë në kinema prej ditës së nesërme 19 dhjetor për të parë filmin Love dhe për të qeshur me hallet e Gentit ose Gerit më sakt. Shumë suksese, faleminderit që ishit këtë mëngjes me ne. Faleminderit e shumë suksese. Të presim edhe për ne. Për projektet e radhës, ju presim të dyve për projektet e radhës. Pozitive. Po e japi. Shpenzojeni me kursim, sepse sapo dilni do kuptoni, do I rikthini jetës normale. Sapo dilni në studio. Kaq mund të kem për ju. Dionis Papadhimitri dhe Genti Kame në program për të folur për filmin Love në kinema prej ditës së nesërme. Ndërkohë vetëm pas pak ne njohim më nga afër në studio një vajzë që këndon shumë bukur edhe do na tregojë më shumë rreth jetës së saj dhe shpresojmë të japim dhe asaj pak sa energji pozitive, sikurse do na japi ajo disa momente muzikore shumë të bukura për të mos humbur program. Vetëm pas pak. Kjo këngë ishte Tije nga Diona Fona dhe Eaz është e para në top list, një këngë që po ecën shumë mirë. Tani thënë kjo, ne kishim një kuriozitet madh për ta njohur më nga afër këtë vajzë që në fakt është me origjinë nga Kosova, por është lindur dhe rritur në Londër, në Angli, aty ku në fakt ka nisur edhe aktivitetin. Pasioni ka nisur që herët bashkë me të për muzikën, edhe nuk e ka lënë më njan, por I është dedikuar plotësisht. Edhe pse është një vajzë e re, është fare e re dhe ka rrugë të gjatë përpara. Sikurse kam edhe unë rrugë të gjatë të bëj këtë gjë që po bëj këtu e bëra. Po, s'ka gjë vetëm ne e dim ç'po bën. Ç'nci ka kjo, rëndësi ka që Diona Fona ne kemi në program sot për ta njohur më nga afër dhe për të bërë një intervistë me të, sepse për fat mirë po ecën shumë mirë. Mirëmëngjes Diona, mirë se vjen në program. Mirëmëngjes Denis, gjithashtu. Mirëmëngjes Denis, kënaqësi të kemi gjithmonë. Edhe Dion, kënaqësi të kemi ty, sigurisht në wake up është qef për ne, sidomos kur kemi njerëz që janë buzëqeshur edhe kështu pozitiv si puna jote. Ama kemi një lajm shumë të mirë që ti besoj e ke shijuar e ke ndjekur, nuk e di se si e ke përjetuar faktin që bashkëpunimi yt I parë muzikor me Eaz tashmë është I pari në Top Music Awards edhe është votuar kaq shumë kënga tije, sa që nuk di si është përjetuar nga ti. Ka qenë shumë një moment I mirë kur e kom pa që ishim të partë, edhe unë vazhdimisht të përcjellej Top Awards edhe Top Listën, se kom qef me pa që shpo ecin këngët. Edhe kur e parë që kënga, unë gjithmonë e vazhdojsha me këshyr si po ecë kënga, por kur e parë që ishte në Top List, sidomos edhe në Shqipëri ishte një ndjenjë shumë e mirë që do të thotë që po përcjellet edhe po ndëgjohet edhe po votohet, që thot njerëzit. Edhe po votohet, kanë marrë kohë nga dita e tyre për të shkuar tek linku, tek adresa zyrtare e Top Listës për të votuar, sepse thonë që Diona duhet jetë e para. E para duhet jetë shumë mirë që e para, kishin fundë nevojë edhe për një emër të ri, ama e kishe menduar, ishte diçka e pritshme për ty? Kishe menduar që edhe në Shqipëri do të pritej kaq mirë, do të pëlqej kënga? Çaja është gjithmonë sfida, po unë edhe nuk kam të qef me prit diçka shumë, nuk kam qef me pas pritje shumë të ndaja, veç për arsye që s'kam qef një plan në kokë disi e bën, teksa realizon një projekt. Kështu realisht inshallah pëlqejet dhe inshallah sidomos edhe në Shqipëri pëlqejet shumë edhe ndëgjohet, për çfarë ta dhe arsyeja që kur e pash ishte në Top List, veni I parë. Që 4 javë më duket, nuk ka lëviz, domethënë kitë fanca, kitë njerëz që po e pëlqejnë, janë të e votu vazhdimisht. Edhe sa kohë ke ndërmend ti të qëndrosh në krye të klasifikimit? Si e ke planin? Allah s'pëlqej edhe pak. Ti e di që garën më të fortë përgjithsisht ata që janë pjesë të Top Listës se kanë 1 me Alban Skënderaj, 2 me Elvana Gjatën, 3 me ndonjë dhuratë Dora dhe më kujto ori ndonjë tjetër. Lëre fare. Butrinti, ylli. Butrinti gjithashtu, po më shumë këta që janë më kapital të gjithashtu. Këta që hynë te treshja parë nuk lëvizin janë 6 muaj. Janë bërë si me mandatet e qeverisë që nuk I lëshojnë për asnjë. Kur e marrin vënën e parë thonë me lshu. Megjithatë janë emra të konsoliduar të muzikës, por gjithsesi rruga jote është ndoshta paralel me ta shpresojmë, ama gjërat e mira bëhen avash avash.
Si lindi bashkëpunimi për këtë këngë, që ka disa muaj në fakt që është hedhur në treg? Bashkëpunimi ka lind shumë natyral. Rastësisht, shumë rastësisht, nuk ishte diçka e planifikuar. Ma kanë Çukali kështu veç me ndëgju demon, me kështu apo më pëlqen. Edhe pri momentit parë, domethënë kur e kam shumë në kerë, më iman verës ka qenë, unë isha në vlot ndoket. Edhe e ndëgjova këngën edhe jam dashuru, domethënë pri momentit parë. Domethënë sa po e dëgjove, patë një kimi të mirë, patë një ndjesi të fortë. Po, edhe gjithë e di unë pri momentit parë që e ndëgjoj një demo, e din fillim a ka me të pëlqy që ato sekundat e para, a nuk ka me të pëlqy. Dhe përgjithsisht kështu thonë në fakt, mos i ka asnjëherë ndjesisë tënde të parë. Jo, është diçka mbrana që thotë që kjo është kënga, që kjo është bashkëpunime. Çfarë televizi konkretisht në stomak, për shembull këtej lart poshtë, pak si të zemra. Më dëgjoj një urdhë. Deja kanë është kjo këngë s'është për mua. Ana edhe videoklipi që keni realizuar I keni rënë në kokur, I thonë, ti je një performancë shumë bukur, ambienti, veshja, stili, mënyra si keni sjell street style deri diku. Street style, ma urban. Kom pas qef qatë jetën e këngës me probleme në spot. Edhe nuk kom gjiru kur spot në Londër, unë jetoj në Londër edhe shumë kom pas qef këngën që gjiroj, spotin që gjiroj në Londër me qenë. Dhe besa kjo ju a bëri më kollaj, sa atje çdo rrugicë ja vlen xhirosh, nuk është se duhet përzgjedhësh, njësoj është. Bukur, kudo. Kamerën bukur është. Vetë që ka shumë njerëz. Ka shumë njerëz, duhet marrësh leje për të xhiruar në Londër? Leje duhet me marrë, po na s'kena. S'kena marrë, po ne e kalojmë këtë pjesën. Jo. Gjithsesi, ka edhe disa momente backstage-it këngës tije. Në çfarë pjese të klipit, në cilën skenë të është dashur të bësh dubla? Edhe vajzat janë përgjithsisht më meraklie. Një pjesë mirë vajzave janë më meraklie se djem, edhe duan të dalin mirë me të drejtë, edhe s'kam se dalin keq në një klip që do qëndroj gjatë. Po ndonjëherë në rrugë mund të ketë edhe rrethana që të detyrojnë bësh dubla edhe nëse ti s'do. Shumë na trego pak. Si ka shumë njerëz. Edhe na zakonisht xhirimet I kemi marrë herët në mëngjes, prej orës 4 në mëngjes deri nga që s'kishit marrë leje. Natën. Ja është drita më e mirë. Drita më e mirë. Edhe më pak njerëz. Edhe pjesa që është pak më e vështirë ishte me tunel, si ja keni pa që është me drita, është me pasqyrë, është vani shumë bukur, po momenti kur kemi xhiru ka pas shumë njerëz edhe për fat shumë të mirë ja nisi me rashi. E krejt njerëz kishin qaf më mbledh mrena për mos më u lag shiu. E aty do është shumë e pas dubla. Shumë. Sa kohë u zgjati realizimi I të gjithë klipit? 2 ditë. 2 ditë. Tani kush e xhiron klipin? Sidomos kur jeton në Londër, edhe ne pak a shumë dim se kush qarkullon këtu për të bërë klipe, sepse jemi të ambientuar me kontekstin ton. Po në Londër si funksionon nëse ti do të bësh një klip? Në Londër është ki standarde të ndryshme të videoklipeve. Unë e kom punu gjithë me Imagine që kanë po. Jo gjithë po punoj shumë me Imagine. Edhe kur e kisha qëtë vizionin e Londrës që shpo kam qef me realizu, e mendova që mi pru prej Kosovës I kemi pru me gjiru spotin këtë bashk. Shumë mirë keni bë, ama teksa ti deri diku po tregon edhe një copës të jetës tënde që lidhet ngushësisht me jetesën në Londër, por edhe me muzikën. Mund të kujtojmë këtu edhe suksesin gjithashtu të Bella Vita. Tani sa Bella është Vita e Dionës. Bella Vita e Dionës. Edhe Bella Vita e kom lancu në verës edhe klikime ka patur pafund, është pëlqyer, ka qëndruar gjithashtu gjatë në top list. Po, edhe për ato jam shumë kështu e falenderueshme se ka ecë shumë mirë. Edhe kom xhiru në Shqipëri, në Shkodër jam këtu. Mos më devio pyetjes. Në Shkodër bën një Bella Vita, po në Londër si bën jetën? Sa Bella është vita jote? Për te videoklipit dhe muzikës, ajo çfarë ne nuk e shohim. Qa kes të mban vëndi? Jo. Bella Vita për mua është... Unë e kam një jetë shumë bukur, jetoj në Londër, mbjen shumë shpesh me arto. Kam pak ca strese të muzikës që është shumë normale mi pas. Munona s'po dish me thonë mi rikrejt sanet, e ka njerë kur nuk I mrinë që ato sane. Ta rish qëllimet që I ke vendosur vetes. Po, edhe është pak që ajo
pak qaj është që ta bën pak ma vështirë bela vitën. A marrë pjesë e bela vitës, ma do mëndja është dhe familja, dhe shoqëria. Familja, shoqëria. Ndonjëherë koha e shpenzuar për te punës, ku përfshi muzikën, apo jo? Shumë. Edhe mungesa, për shembull, unë në Londër jetoj, por familjen e kam në Kosovë. Po sa shpesh detyrohesh të udhëtosh mes Londrës edhe Kosovës? Po tash më varet. Tash jam me fakultet ma pak, po si të vjem puna diçka për punën e vi 2 herë në muaj nashta, po gjithmonë familja është mungesë. Edhe 2 herë në muaj vjen. 2 herë në muaj. O të lumt. Ndodh edhe 3 si dihet, më varet. Pra ideja është eci mirë muzika, të bëjmë edhe pak lekë që të përballojmë biletat e avionit për takuar të shtëpisë, që një pjesë e mirë e financave shkojnë edhe aty. Gjithsesi, ku e sheh veten ti, Diona, në këtë karrierë dhe në këtë rrugë që ke nisur, që ne realisht presojmë të jetë shumë e gjatë. Nisur edhe nga fakti që jeton në Londër, nisur nga fakti që në kalimin e kohës kufit se cili artist vjen nga cili vend po ikin disi. Kemi rastet edhe të vajzave tona të famshme që e kanë nisur nga Londra edhe në Amerikë, përveç në gjithë Europën dhe gjithë botën, po Amerika që është treg i vështirë, edhe kanë qarë. Është një lloj frymëzimi për të çuar ku? Na trego realisht si e ndjen ti. Çfarë ndodh rrugës pasaj, janë disa gjëra që jo gjithmonë varen nga ne, po Diona si e mendon? Unë e ndi muzikën si muzikë, a e bëj në Kosovë apo në Londra, në Amerikë. Menoj që tash muzika është diçka që s'është se ka një gjuhë, se ka një vend, edhe gjithkohë po dëgjohet. Unë gjithkohë pas qef më ardh më kthim vendin tem me prodhu muzikë për vendin tem, po peshoj që çaja muzikë s'po ka kufi. Domethënë po dëgjohet edhe jashtë, tash normal unë shpresoj që të jem në maje. Dhe nuk ka asgjë të keqe këtu, të duash më të mirën për veten tënde. Nëse se kishat qëllim s'ka për të arritur kur. Për të arritur, do të më menu edhe gjithmonë me pa kështu. Po nuk mendoj që ka kufi muzika, kështu që për mua është njëjtë. Okej, kush bën këtë pyetje e vështirë? Kush të frymëzon më shumë nga këto vajzat tona? Nga vajzat tona. Nga vajzat tona, Rita Ora, Dua Lipa, Rita Beberegja. Ora për mua është. Rita Ora për mua është. Edhe të ja. Orime. Pse ti përkan? Për Ritën, po nga që ne e bëjmë gjithmonë përshëndati. Jemi në këtë listën e vajzave që po ecin shumë mirë kemi futur edhe Ava Maxin, me një sy mbyllur. Po, pa diskutim, po botën e muzikore shohim me dy ngjyra, ata që duan Ritën dhe ata që duan. Kështu që në momentin që ti vjen te familja jonë, sigurisht që tani e ke derën e hapur mira dikur. Thuaj passwordin Rita Ora, tu e futet. Jo, për te shakave, ti e ke nisur me covera, edhe një pjesë e mirë artistëve nisin me covera dhe është një gjë shumë e bukur kur ti dëgjon një variant tjetër me karakteristikat personale se cilit artist të ri që përpiqet të bëjë muzikë dhe përpiqet të jetë i njohur. E mban mend coverin e parë që ke bërë, që e ke marrë seriozisht, jo ato që këndon nëpër shtëpi nga dhoma në kuzhinë. Po tash, mu 12 vjeç më kanë fut në studio, e kam bërë coverin e parë. Jessie James do këtë ka qenë, po taman me që i kom gjiru, i kom postu në YouTube, ka qenë Wake Me Up, Avicii, e mojnë mend. 16 vjet isha, kështu e di që e kisha shumë një pasion me pas covera, veç rëndësia për mu është me këndu. Thjesht me këndu, me pa si po mpret publiku, apo ju pëlqej. E di që e kom bu me shumë qef, edhe tash kur i këshire, di që shumë duket shumë. Shumë bukra duken. Bukra? Shumë kom po më duket që ka kalu. Duket sikur i ke patur idetë e qarta që prej fillimi, ashtu siç tregon me muzikën ke nisur herët, se më pas edhe studimet ke vendosur ti kryesh për art performues, për vallëzim, për kërcim dhe kjo reflektohet më së miri edhe në mënyrën se si ti e interpreton këngën në videoklip, qëndrimi, patjetër që ja shton hijeshin. Pse ky vendim? Pikërisht për këtë qartësi që mendojmë ne? Për çudi mu kanë lidhë sanet vetë, se aktrimin unë e kom dashur gjithë edhe si fëmijë. Edhe kohën që unë u futësha në fakultet, ishte njëjtën kohë që unë fillova edhe karrierën tam muzikë. Ishte kënga e parë që lansova, edhe ja fillova fakultetin. Lidhen sanet gjithmonë, edhe mendoj që shumë sanet që i kom mësuar në fakultetin për artat performuese, më ndihmojnë shumë edhe
projektet me muzikën, me interpretimin. Shumë rastisht janë lidh, po e kom di që gjithmonë kom pas qef me bua dhe atë pjesën. Ama është zgjedhja më e durë që mund kishte dikush madhëmendje, sidomos që vendos që të jetë pjesë e industrisë së muzikës që kërkon shumë dhe është e ashpër. Po. Ndër të preferuarit në Shqipëri kë ke? Këngëtar apo këngëtare? Këngëtare dhe këngëtare. Shpejt. Shqipëri. Së më ndo ka gjatë. Albana mu gjithë më ka pëlqy. Okej, edhe? Edhe... Bëj një shoqje Elvanës, mos e lë vetëm. Një shok. Një shok. Alban Skëndiraj. Okej, u lodhe shumë. Jo, më lodhe, Gjithsesi jemi gati. Ka shumë që duke me sigurisht. Jemi gati sepse Denise nuk ka ardhur për të ngrohur kitarën, për ta mbajtur thjesht në duar. Dhe unë nuk jam këtu për të ngrohur Instagramin, duhet t'i jap live. Ti na përshëndet sot ne dhe gjithë ata që po ndjekin Wake Upin me një këngë. Cila është? Someone You Loved by Lewis Capaldi. Lewis Capaldi. Someone You Loved. Lewis Capaldi. Who is someone I loved? Aja nisë me kohë. Diona Fona live në program. S'kemi më kose dhe është. Të datë një pyetje po më duket. Asile në namzës djalit. Gati. I feel there's no one to save me. This all and nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved, someone you loved, someone you loved. Bravo, Diona Fona live në program për të na përshëndetur edhe për ta përmbyllur këtë bisedë shumë të këndshme. Faleminderit që pranove ftesën për të qenë pjesë e Wake Up. Faleminderit Diona, ishte kënaqësi që të kishim këtë gjë. Edhe kur të marrësh ndonjë çmim, na kujto. Jo, na me vetë telefon thuaj nesër jam të ju. Ju marr me vete. Bravo, më mirë kështu. Faleminderit Denis, faleminderit Diona. Kemi mbritur në fund miq edhe për ditën e sotme. Mos harroni ka filluar protesta. Po, ka 30 minuta, tash më duhet të nxitoj mislish, jemi nesër, mos harroni, ju duam shumë.